emisionit Bardhazi, jemi në emisionin i cili ka gramatik. Ka pik çuditëse dhe pik pyetje. Po, se ne din t'i vëmë e para pikat mbi, po? Dhe dyta s'kemi presje, ne ça kemi e themi direkt. Dhe do t'a shikoni te ky emision, ku do trajtojmë kauza shumë të nxehta. Mos i trego. Jo, nuk i trego, jo. Suspans, suspans. Sepse për një gjë jam shumë e çuditur. Ure, e kuptuat që kaloj paketa fiskale? E kuptuat që do paguani nga 1 janari? Na ndihni. Do ta kuptoni kur të paguani. Ndërkohë që deputetët tanë të nderuar po shkatrojnë ato çikarige të parlamentit, ne kemi një hall tjetër. Kemi hallin e martesës. Ça po ndodh me martesën në kohën tonë? Mos është kthyer në formalitet, këtë do diskutojmë sot. Teuta Borova, faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi dhe për mua të jem studion tuaj mes dy moderatorëve simpatik. Faleminderit shumë. Miku tashmë i emisionit ton zoti Miron Çako, faleminderit që jeni me ne, ai është teolog dhe do të diskutojmë. Dhe mikja jonë e re, Migena Shej, faleminderit që rikthyet prapë në Bardhazi. Kënaqësi që jam pranë jush. Tani unë do ta nis me një pyetje me ty. Po. Ti ke hall që je vetë martuar tani? Po. Po çfarë halli ke? Po çfarë halli kam? Ndaj me shoqërinë. Po na sulmojnë të gjithë, nuk na lërat. Kush të sulmonte? Nuk e di. Do të thonë marrin vesh që je martuar dhe të ngacmojnë më shumë. Po s'di ta them këtë. Jo thuaj. Jo nuk mundem. Vetëm kur ti jemi me Mironin, do ja them Mironit në vesh. Atëre, panelist nderuar, faleminderit që jeni në Bardhazi sërish. Është më mirë ti jesh i martuar sot apo beqar? Personalisht nuk e kam provuar ndonjëherë martesën dhe nuk mund të flas për martesën. Po nuk e dashur apo çështje zgjedhje ime? Nuk e dashur kur të martohesh. Kam një lidhje, kam një partner të huaj që e kemi marrëdhënie në distancë. Sepse takoheni ndonjëherë apo? Sigurisht që takohemi, takohemi kur mendojmë ne që duhet jemi pranë njëri tjetrit, sepse monotonia është vrasëtare. Është shumë interesante, është e vërtetë. Unë këtë gjë do ta lidh edhe me profesionin tim, me pasionin tim. Më kujtohet në ato vitet e para kur isha shumë e re dhe udhtoja. Për shembull, vendet skandinave janë nga ato vende që kanë një barazi gjinore në mënyrë absolute. Po, janë dhe shumë të ftohta. Shprehen e ndjenjave, për shembull. Jo, di si e shpreh një person i botës skandinave dashurinë. Dhe jo vetëm aty, për shembull, unë shikoja aty çifte që ishin edhe gjyshër në mosh. Po. Kishin dhe nipër dhe kishin dhe mbesa dhe kuror nuk ishin vënë asnjëherë. Pra mbi 70% e botës perëndimore bëhen dhe gjyshër, vdesin dhe bashkë. Dhe nuk vën kuror. Ne kemi një model të këtij të çiftit hollywoodian, që ata kanë gati 50 vjet që jetojnë dhe nuk kanë vënë asnjëherë kuror. Edhe janë një nga çiftet më të suksesshme, kanë edhe fëmijë. Sepse për shembull, ne kur kemi qenë të vegjël, ne u lindëm dhe u ritëm në një sistem ku të gjitha shërbimet sociale ishin gratis. Pra njerëzit atyre dhe kur martoheshin dhe mund të divorcoheshin, nuk kishin nevojë as për avokat, domethënë shërbimet ishin gratis. Sot njerëzit kur martohen, dhe unë mendoj dhe kjo është një nga arsyet në perëndim. Po, do ta flasim se do ti cekim të gjitha ka kosto. A njerëzit martohen se kanallin e parave? Domethënë martohen për të ndar kosto. Çush martesa për të ndar kosto? Jo. Martesa është një institucion. Tani ka një farë të drejtë. Po. Ka edhe brenda, ka edhe brenda sensin ekonomik, por nëse unë do flas si teolog, kuptohet? Ne do i referohemi shkrimit shenjtë, aty thuhet që kur njeriu krijoi, Zoti krijoi njeriu, i pari ishte Adami, po Adami ishte i vetëm, gjithë kafshët qenë çift, mashkull e femër, atëherë Zoti tha nuk është mirë që njeriu të ri vetëm, siç edhe dëgjuam. Vetmia nuk është në natyrën tonë. Po kafshët ndrojnë disa partnerë edhe ne ka dhe kafshë janë me një partner që ja kalojnë dhe njerëzve për çështjen e për çështjen besnikërisht. Por njeriu nuk është kafshë, njeriu nuk është kafshë. Jo, nëse u mor ai si model. Tash janë çift mashkull dhe femër. Kështu që Adami ishte i vetëm, atëherë Perëndia tha ti bëjmë një shoqë Adamit. E po tash po tash shikoj Adami teolog, po më dëgjoj pak, shumë pak. Dhe si u krijua gruaja? Gruaja krijua nga brinja e burrit, nga mesi. Po, një arsye për të qenë një esencë me burrin dhe për të qenë e barabartë me burrin. Nuk e krijoi Zoti nga koka që ti jetë mbi burrin, as nga këmbët që ti jetë poshtë burrin në mes. Dhe burri dhe grua bëjnë një njësi. Prandaj thotë dhe një fjalë aty aksiom. Burri lë nënën dhe babën me gruan e vet të bëhet një mish. Ky është një mister, si si dy njerëz, të cilët janë gjinitë ndryshme, mashkull femër, të cilët janë kultura ndryshme, gjuhë të ndryshme, ata bashkohen dhe bëjnë një rast me kultura të ndryshme, me gjuhë të ndryshme dhe me një njësi. Pra bëjnë ndajnë jo vetëm trupin, seksin e tyre, po ndajnë gjithçka dhe kjo është nga martesa filloi. Pra je duke folur për çiftëzimin, nuk je duke folur për martesën. Dgjoj. Çiftëzimi u bë martesa, pastaj çiftëzimi. U martua jo çiftëzimi para martesës. Adami me Evën u martua?
Po par tjetër që kur Zoti tha shtohuni dhe u shumoni, në fillim i martoi, i dha gruan burrit, pastaj tha shtohuni dhe shumoni. Bëhet e kundërta tani si dëgjuam që çiftëzohen pa martohen, po kjo është anapulla i thonë dhe ka probleme të veta. Migena. Cilin format më bështet? Për shoh debatin që po formohet. Po. Në fakt un jam te ajo e mesmja e art. Edhe un jam tek ajo që e kam pravu, e kam provuar martesën, sot jam një nën single me dy vajza. Në momentin që një çift vendos të martohet, mendoj që synimi është për të krijuar familje, bërthama, jo detyrimisht dy një çift që martohet me patjetër. Mos jesh i martuar krijon bërthamën. Po, e vërtetë është ndarja e përgjegjshmërisë. Po kujt i duhet kjo siguri më shumë, gruas apo burrit? Kujt i duhet në çift? Unë do doja ta shihja në mënyrë të barabartë. Martesa është siguri për vajzat apo për djemt më shumë? Mateut, si mendon? Kush e do këtë siguri më shumë? Kush na e fusi këtë? Mirë, dakord, e pas kemi na dalin, po vuan si duket. Do të që ne jemi shumë të rinj për të vendosur për gjëra shumë të rëndësishme në jetë. Edhe është edhe ajo që tha Migena, që mbasi Migena e ka vendosur këtë gjë kur ka qenë shumë e re, dhe ndodh që Migena e ka provuar, po se provon më atë gabim. Dhe ja e kuptoi shumë mirë. Partner, e sigurt që jo. Njëri hecën shumë më përpara, qoftë nga ana e perceptimit, nga ana e karrierës, partnerja se ndjek dot ose anasjelltas, se ku ndodhin me diferencat vogla e ndjekin njëri tjetrin. Nëse krijohen këto e ndeqe shumë të mëdhaja, më mirë pasaj është... A flasim vënçe, Teut, flasim vënçe, kurth i kujt është? I gruas apo i burrit martesa? Apo është i të dyve? Po i të dyja palve. I të dyve. Dhe gjo, nuk bën me logari këto gjërë. Po me thëmë e fusim në kurth një tjetër. Kushe prishi që e ktheu në të dy bashkë, mund të kurth, do me thëmë. Çfarë bën kurth? Mund të sillen dhe fëmijë, mund të jenë dhe të lumtur, po. Dhe pa e vënë atë kurorën, pse duhet jetë patjetër? Ajo po, kurora. Pse do rrim pa kurorë? Si pas kemi kuror një herë, domethënë, shikoj. Ja, po sepse ajo kurora i duket njerëzve nga një herë, mua personazh sikur më merr lirin. Kurse kështu mendoj që çfarë është liria për ju zonj? Çfarë është liria? Shiko, të bësh atë që është që të liria është edhe pa abuzuar po që të me lirin, apo atë që është e mirë për jetën tënde. Ajo që është e mirë. E, po, shiko, po, them, po pse duhet ta përcaktoj kurora se cila është e mirë për jetën time? Sepse unë provoj e testoj, bëjmë avokatin e djallit, po, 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 duhet ta bëj Erioni dhe po i bëj unë. Problemi është kështu, që martesa është një domosdoshmëri, sepse ju e tha dhe vetë që vetmia nuk përballohet. Dhe vjen një moment, është luks për mua. Vjen një moment, por derisa ju keni kriju një lidhje, kjo nuk është luks. Vjen një moment që është çështje individualiteti. Po bashkohuni. Teolog, është çështje individualiteti. Ka njerëz që nuk është mirë që njëri të shijon. Ne jemi të dyja palët të keqe të domosdoshme të njëri tjetrit. Edhe me shkën unë jam i martuar dhe jam e mirë domosdoshme për gruan tim dhe për mua, nuk jam dakord me juve. Se mua martesa më gëzon, nuk më trishton. Në qoftë se ka disa përjashtime, këto nuk janë rregulla. Ju po flisni për përjashtime. Ne po flasim për një rregull që shoqëria njerëzore ka ardhur deri sot. Qoftë shoqëria njerëzore ka ardhur deri sot, ka ardhur martesa. Deri sot se sot tani këtu s'po merren vesh. Po ky është rregulli, se kemi dalë jashtë gardhit, prandaj kemi ne këtë sfazim. Dhe tani përjashtimet po i bëjmë rregulla. Vjen një moment që edhe djali dhe vajza që duan të bëjnë burrë dhe gruan, nuk ndjen rahatmë. Djali nuk ndjen rahat me prindë vet. Me misin e vetë, edhe vajza po. Po kush ndihesh rahat me gruan, sepse ata kërkojnë diçka tjetër. Ai Adami kërkon atë brinjën e humbur. Ajo brinja e humbur kërkon atë trupin. Ky është mistika. Dhe atëre patjetër ata duan të gjejnë. Kush ndihesh rahat me gruan, si ndon? Ke bën një zgjidhje të gabuar. Po çfarë duhet bësh? Kush e di se do të bësh një martesë të bësh martesë tjetër? Do ta vuash sot. Jo, do ta vuash sepse shikoj martesa, një minutë, jeta nuk është një lojë. Jeta është përgjegjësi. Prandaj kur të marrësh vendim për të martuar. Çështja e fatit është ajo, varet se si të del fati. Është njerëz që na dëgjojnë. Mos e bëni vetëm, bëni me atë lart që e krijoi martesën. Po si mund ta parashikoj? Që ai lart na njeh të gjithë neve, është në majt mali dhe di se ata që janë poshtë malit dhe thotë, kjo brinj është tek ai trup dhe ai trup është tek kjo brinj. Siç e kanë bërë unë jetën time dhe si janë penduar. Si e kuptove këtë ti? U luta Zotit. Dhe Zoti më afroi atë person që sot mu më kënaq, më lumturon, më përmbush. Po është me fat, pra se edhe unë ju luta Zotit me të drejtën si e kërkon. Ornella. Jo si e kërkon. Jo sinqerisht, edhe unë ju luta Zotit, i lutesha që në adoleshencë o Zot lutem më sill pranë njëri të duhur etj etj. Normalisht në një moshë të re dhe
dëgjo, bashkëtesa dhe jetesa bën që ti të njohësh shumë më mirë partnerin. Absolutisht. Që kemi nga ato martesa, të themi të vërtetën, se mos të flasim veç teori të bukura, kemi martesa, jo, patjetër, është kjo anë, po është edhe ana tjetër që kemi martesa, të cilat realisht nuk funksionojnë brenda tyre, por në sy të të tjerëve thua është një martesë perfekte, se sa e vërtet është jetosh një jetë të tillë, është një gjë për të diskutuar. Por në moshë të re, të gjesh partnerin e jetës dhe ne, jemi, ne nuk po themi mos të martohesh dhe mos të krijosh një familje dhe mos të kalosh jetën me atë partner, sepse mamaja dhe baba im kanë jetuar 30 vite bashkë shumë të lumtur me njëri tjetrin, unë e quaj fatë. Jo se unë kur zgjodha babajnë e vajzave të mia nuk doja që kjo gjë të zgjaste përgjithmonë, por me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, gjërat treguan që unë nuk mund të jetoj e burgosur, unë nuk mund të jetoj pa të drejtat e mia, pa abuzuar, po flasim pa abuzim. Unë kërkoj lirin time, pa abuzuar me lirin time, unë kërkoj të punoj aj sa unë dua të punoj, dhe kjo është gjithmonë për të mirën e familjes. Po, kështu që mendoj që... Po, të them diçka, jo, po, po, pa tjetër. Okay. Problem, kur, shiko, shumë njerëz thonë që ne i lutemi Zotit, që Zotit veprojë në jetën tonë. Po jam lutur me shpirt, sigurisht. Më dëgjoj, më dëgjoj. Po. Ja të them një sekret. Mund të jesh gabuar diku. Pse ku? Në zgjidhje duhet të gabimi. Pse duhet të pse martesa duhet të përcaktojë gabimet e njerëzit ku drejta për të ikur dhe për të hyrë duhet të jetë se nëse ne kërkojmë Zotin, duhet të ndalojmë po që të flas Zoti. Migena ku ka gabuar? Ka thonë përpara Zotit, ka vepruar përpara Zotit. Domethënë, ne çfarë i themi? Ç'a duhet prisë sa shkonte 50 vjeç? Po prit më prit. Ne do t'i lutemi Zotit dhe themi Zoti kush është? Nëse neve i bëjmë punët, i mbarojmë punët dhe pastaj themi Zotit, po pse më doli kjo kështu? Po atëherë thotë më pyete mua, më prite mua. Pra, dëgjoni, ne ecim përpara Perëndis. Po duhet të eci para Zotit dhe ne pas. Ky është gabimi që ne bëjmë dhe pastaj faturojmë Zotin që ishte fati i keq, ishte kismet i keq. Se nuk bindesh, është dëgjoj. Kismet i mirë, kismet i keq, ne dalim tek ajo. Nuk ka kismet. Njeriu e bën vetë jetën e vet, si e zgjell. Pikërisht, do unë kam vendosur, po unë bëj jetën time. Nëse partneri mbas 5 vitesh për shembull ose mbas 3 vjetësh që jemi të martuar bashkë, fillon bigjozin. Absolutisht, fillon alkoolin, bravo. Fillon alkoolin, domethënë haron statusin që është i martuar ose përgjej zunën, domethënë përgjej zunësia, përgjej zunësia, për këtë po flasim. Një grua, për çfarë duhet të ri akoma me këtë person? Në një familje, psikologjikisht, fizikisht, nuk e penalizuar Migenën. Jo, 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 në rangun e gabimit. Si? Mos është martesa një nxitim? Po jo, jo, martesa një nxitim ku ne i bëjmë gjitha vet. Problemi është, po si, unë po i them, bëjni bjerë më shkurt. Jo, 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 mos merri komshin. Merri atë që është perëndi, merri dhe prindër, merri dhe të afër dhe mendoje mirë, si thotë mati që nëherë prit jenë. Po, me thëmë, problemi... një sekundë, se kush do jetoj, do jetoj komshin, do jetoj me. Martesat më përpara që kanë jetuar prindrit ta dhe gjyshit dhe stërgjyshit ta. Me shumë dhimbje. Po, kanë qenë martesa, kanë rezistuar. Kërciste druri. Jo, jo, jo. Jo, më qëtë mos. Kërciste druri. Jo, gjithmonë. Kërciste druri. Jo, jo, gjithmonë. Prindit të mbyllin dhe ruaj atin. Nuk u zonte, i këthente fjallën burrit. Dhe gjithë ruaja ka qënë e nështruar. Mos for, Nela. Fëmijët bënin që a thosht e babaj. Nuk janë dhe unë e fare familje. Ne mos marim të ashtë i ekstreme fundamentalist. Jo, po themi të vërtetë që janë parë shqyërin shqiptare. Dhe sot, jo. Fal këtyre modeleve, njerëzit duan të rinë, këtyre modeleve, njerëzit po sfazohen, po e ndryshojnë partnerë si shalqit, i bardhi, po çfarë të keq që ka? Del shalqit i bardhi. Po çfarë të keq që ka dhe logjikën nderuar? Dgjoj, martesa nuk është shalqim e provë. Pra un po shkoj, po bashkëtoj me atë, më del një shalqi që nuk vlen, shma shalqin tjetër. E ke gabim kështu. Kushdo që martohet, nuk ecën me një çfarë të keq që ka martesa. Jo, po ka të keq që pra ka të keq se jeta nuk është një aventurë e tillë. Harxhon energji dhe pse se sa jetë do jetoj njeriu. Një dhe duhet ta konkluzion. Pra një duhet ta jetosh. Dhe duhet të rrobi një martese. Dhe këtë jetën duhet ta mendosh, duhet ta mendosh mirë atë partner, duhet ta mendosh mirë. Po ti nuk e di, ti nuk e di çfarë do të ndodh nesër. Teologi dashur, të njohësh një person, thon gjyshrit tan duhet një thesë me kripta. Hash. Po ha e thesi me kryp. Si të ha e thesi me kryp. Ke një jetë për parë. Të shkatron veshka. Veshka.
Hai nga pak. Dëgjoj. I madh teologu, më kënaqe. Unë mendoj që çdo që merr vendimin Ornella Lashor. Është gabim martesa si koncept, pra po mos ishte martesa, ndoshta nuk e këto probleme nuk do ekzistonin. Më dëgjoj Migene, nuk e them që martesa është gabim. Absolutisht. Dy njerëz që vendosin të lidhin jetën me njëri tjetrin është sepse i lidh dashuria, respekti, përgjegjësitë që do kenë me njëri tjetrin për të krijuar një familje. Shumë mirë bash, s'kam pse martohen. Shtrohet pyetja. Është vendim. Më thotë kush e ka frikën, kush friksohet më shumë ndaj kësaj gjëje? Është presioni ekonomik. Dëgjoj, nuk mund të themi që është frika. Bashkëtesa apo martesë, unë nuk e di për çfarë ne kanë thirrur. Po një soj. Qose jo, s'është një soj. Jo, nuk është soj. Bashkëtesa është, shikoj, bashkëtesa një kontratë me dy personave që ata thjesht bëjnë shoqëri. Nuk lidhen fare as kontratë. Martesa është. Teologi i nderuar, nuk lidhin fare as kontratë. Jan dy njerëz që rrin bashkë, kanë angazhim. Bashkëtesa nuk është martesë. Kujt i duhet më shumë garancia në çift? Civil, një minutë. Është akt civil që shkon atje në ku shkon në Aroba të Shqipë. Në bashki. Në bashki, të lalieja, ku shkon ti, po? Ose shkon dhe të përëndia, dhe jo vetë me lirë, por dhe e shenjtëron martesën. A, një sekund, edhe bashkia ka fësi ta shenjtëroj? Jo, shkuna... martesa lidh nuk shenjtëron. Atere një sekund, bashkia lidh nuk shenjtëron. Atere kemi një përplasje kish, gjami, bashki? Jo, shiko. Po se normal, kisha ortodokse, dhe gjo, si vepron kisha ortodokse. Kisha ortodokse një martesën civile, jo si të martuar, po një aktin që bën bashkia, qeveria. Pra përball ligjit të shtetit janë rregullata. Po, se edhe pastaj po, ajo. Zotit? Pa, jo, një minutë. Pastaj ta shenjtëron martesën. Pse? Që të jetë korrekte ose të jetë serioze lidhja, se çfarë bëjnë disa njerëz? Njerëz bëjnë dhe martesa. Marton për letra, po. Fetare dhe për letra. Po e dim ne. Atë që të jemi në serioz në këtë lidhje, atë kërkohet akti civil, domethënë që bëhet në bashki, pastaj dhe kjo shenjtërohet. Atëre këtu lidhet martesa. Çështja është gjithparthe që bashkëtesa është tjetër gjësh me kontratë. Tani po s'ka filluar të bëhet martesa me kontratë. Të lutem. Po dhe martesa çfarë do të bësh? A është faji institucioneve fetare që kanë ngritur në piedestale ndoshta të pamerituara martesën? Dhe është deri diku se këtë doja të thoja për shkak. Po. Nëse marrim modelin sepse bota ka një dhe një nga problemet që bota sot ka këto janë konfliktet e sepse ne dukemi si kavje brenda një stature që quhet martesë, dukemi si kavje, po. Kur e sigurisht janë shoqëri shumë civilizuara, ku besojnë shumë po. Edhe në religionet fetare. Qartë. Unë e thashë dhe në fillim të bisedës, ku mbi 70% e çifteve jetojnë bashkë, janë bërë dhe gjyshur, nuk kanë vënë kuror, për shumë arsye, dhe besojnë shumë dhe në Zotë. Do më thënë, i bëjnë të gjitha respektet, i bëjnë të gjitha ritualet. Si pas Zotë më falë të ta mbaroj. Ideja është edhe kjo, sepse përgjegjësia është shumë e madhe, thot ai, sepse në momentin që krijohet një divorc, kur janë me Zotin, të ka bashkë, Zoti një vetëm institucionin e martesës. Po pse do të njeh vetë dhe mua? Po normal që duhet njohë. Zoti një faji që se Zoti më beson mua kur unë drejtohem. Po prokurori ku shkon te prokurori? Dhe ti më thua mua. Ku shkon te prokurori kë ligje një prokurori? Vetë kjo është e padrejtë. Dgjoj, kë ligje një prokurori? Kjo është e padrejtë atëre. Jeni kontradikt me vetveten. Shteti një fije të veta. Ne nështrohemi shtetit. Kështu nështrohemi dhe Perëndis. Atëre ne qenjet njerëzore jemi kavje. Një njerëzore që quhet martesë, do të nështrohemi kryesin. Njerëzit në perëndim i kanë lënë të lirë, nuk i kanë detyruar. Prandaj po ashtu bëhesh më mirë ose të bësh çifte ka realisht shumë çifte që kanë vite që jetojnë, kanë dhe familje, edhe nuk kanë bërë celebrim, nuk kanë vënë kuror, madje po them që ndoshta edhe nga momenti që kanë bërë. Ka frikën se kështu zbehet besimi i saj dhe ndikimi i saj dhe nuk ka frikën. Imponon një institucion i cili ata çojnë çik mendimin deri në fund, lutem. Marrim anën tjetër të botës. Po. Marim Egjiptin, do më thënë më shumë botën muslimane. Unë nga uthimet e shumë të mbajnë disa gra, edhe shumë të rinjë. Jo, një është një problem tjetër. Po. Për shumë në Egjipt, si që ka qënë dhe dikur dhe Shqipria jonë, sot është edhe në Kina shu. Në Egjipt, një vajzë nuk është e lejuar të ketë intimitet ose të ketë seks me nëse seksin e kundërt nëse nuk martohet. Po. Pra e detyron religjoni që ajo të bëjë një martesë që të ketë intimitet. Jo vetëm religjoni, dhe kultura dhe kultura, tradita, prandaj po them, bota është një e ruan, jo detyron, është një, është një lloj miksimi. Është privosh një trajsi njerëzore. Një minutë. Ajo mbase me pa të drejtë, është e pa drejtë. Është e pa drejtë të privoj, domethënë unë quaj diçka të pa drejtë të privoj një trajsi. Dhe unë has edhe një fenomen tjetër që mbase edhe ju e hasni, nuk më vjen mirë. Po sot nëse ne shkojmë në për unë e pëlqej botën kristiane, më pëlqejn katedralet, kishat, gana, arkitektonike, nga gjithçka, nëse ti futesh brenda, ke njerëz mbi 35-40 vjeç maksimumi e sipër. Rinia nuk ka më interes të shkojë në kultet fetare, po, nuk e di në botën
Un kam qen kudo i dashur. Dhe këtë problem nuk e kam. Në Shqipëri ne kemi kishat në tre, domethënë është një fenomen bas edhe. Un ka filluar që 20 vjet besoj. Edhe hyrja e botës digjitale. Domethënë, nëse shef në një çift tek tuk maksimumi ndonjë fëmijë i vogël, po të rinj me konsciencë është 1% më besoni. Shumë shumë e vogël. Rinia zakonisht atje përballë kishte vajtur papa në Spanjë, atje kishte 2 milion të rinj mbushur me të rinjat katër. Jo, ishin pleqja atë. Moi ishin të rinj, ishte për të rinj, ditë e rinis. Po që bëri atë. Unë po të çfarë shikoj unë. Kjo është vërtet që në kisha nuk kam. Po në përgjithësi shka. Do të ishte gabuar detyrimi në botën islame. Që unë nuk flas për islamizmin, është një fe tjetër, por besim. Por prit një minutë. Është besim dhe njerëz janë. Problemi është duhet t'ja feja, kur flasim për të kalon kontaktin seksual para martesës, të ruan. Sepse, e si djalin dhe vajzën, marim vajzën që duket jo e më e brisht, po s'është njësojën të dy. E para humbin virgjerin, e dyta, një nga i marrëdhënie seksuale. Se ç'të keq e ka, nuk do vi një ditë që do ta humbësh atë virgjerin. Është një paj që ti do ta kesh, e hapësh atij që duhet. Jo ta konsumosh virgjerin si një diçka personale, individuale, si një gjë pa vlerë. Që ti mund t'i japësh atij që dëshiron brenda shpirtit tënd. Njerëzit humbasin virgjerin dhe humbasin edhe dashurinë pastaj. Sepse bën një limon i shtrydhur, një limon i shtrydhur, që thjesht të kthehen vetëm mistik. Mbi dashurinë është respekti, jo, Nela, mbi dashurinë është respekti. Feja të ruan, feja të ruan, sepse nga një marrëdhënie seksuale, s'ka dashuri, nuk ka dashuri, mund të mbetesh të zanë, dhe ku do të arritësh të fëmi, pastaj do të detyrohesh të abordosh një fëmi, pastaj nga kur ja shkon të vrasja, etjera, etjera, etjera. Pri ajo që ti bën marrëdhënie seksuale jashtë martese me një njeri që do. Shumë bukur. Dhe pa para, se ku është diçka që ti e jep trupin tënd për kundrejt paras, apo jo? Është një akt civil, shoqëror. Të lutem se kemi martesa ku të dy partnerët traktojnë njëri tjetrin. Akt civil shoqëror si që një edhe ligjion. Kodi civil. Pra, nëse ti nuk bën kod civil, ti nuk e ke asnjë përgjegjësi. Thjesht ti bashkohesh me një person nga përkënaqësi, po s'ke përgjegjësi. Po ç'të keq që ka këtu? Po prit më të martesa është përgjegjësi. Se nesër ti do krijosh një çift, nga ky çift do krijohet fëmijë, nga ky fëmijë do krijohet shoqëria e tjera e tjera. Nga kë ardhë? Sa çifte janë sot këto? Sa çifte janë sot ose sa nëna janë sot? Nga kemi ardhur? Njohin vetëm dhurusin. Po nga kemi ardhur? Dhurusin dhe nuk kanë baba. Të lutem, martesa ka sa të duash, por kundrazi po shtohen. Nela, kur di vetë çfarë quhen këto? Dhe çfarë fëmijë janë ata që nuk janë baba natyrë? Që nuk janë baba natyrë? Që janë dhënë në përgjegjësinë tek njerëzit? Ja ka një pyetje Migena. Martesa e sjell përgjegjësinë tek një individ, tek mashkull? Jo. Jo, po të them, jo, përgjegjësia, të lutem, përgjegjësia është individuale dhe përgjegjësia është jo vetëm karshi partnerit, por edhe karshi fëmijëve, familjes. Është përgjegjësinë o e ke, nuk duan përgjegjësimën. Ai do ta lërë kur të doja të vaje. Jo, jo, shumë mirë, nuk është mirë, po ti ke ka një jetë, ka një jetë do jetë. Pse duhet ta gjykojmë? E di pse ka rënë. E di nga pasojat, sepse nesër do dalë një fëmijë që mbetet pa nën dhe pa baba. Jo, është i përgjegjshëm, i një detyrim, i një detyrim. Do të bëjë çefin ton. Po ta fëmijë kush do i rrisi? E di ti që fëmia do të mundi të përgjigjë. E babait dhe të nënës. Përgjegjësia e nënës dhe babait. Dhe pa nën nuk rritemi normal. Po, Migeni, tani se më duket ta dije çik Migeni. Dgjoj, kur krijon familje, me që dolëm aty ku unë nisam fillim, që çifti lidhet, krijon një marrëdhënie, martohet për të krijuar familje. Nëse kjo martesë nuk funksionon, kjo s'do të thotë që si babai, si nëna nuk kanë përgjegjësitë e tyre. Janë të martuar, si janë të martuar apo janë të divorcuar karshi fëmijëve, sepse nga eksperjenca apo edhe nga çfarë dëgjojmë, kemi raste që janë nënat ato që bëhen edhe baba, edhe nën për fëmijët dhe babë. Për jashtime, dakord. Në shumicën e rasteve, baballarët janë në shumicë, ose kemi dhe martesa, ku të dyja palët, të flasim realitetin e kryeqytetit, po themi, po jo vetëm, nuk shkojnë hiç me njëri tjetrin dhe vazhdojnë marrëdhënie me njëri tjetrin, të dyta, të treta, të martuar për hir të fëmijëve. Po. Krijojnë marrëdhënie. Si quhet kjo teolog? Si quhet kjo? Nuk është martesë. Po martesë pra si quhet? Ti gjar prini i krevat, po kjo është. Po kjo është martesë, po dish ti lutem shumë. Tratoj nuk trafoj. Jo, ajo është martuar. Martesa është pesnik këri. Okej, nëse po pikërisht pra. E ndiem dakord me ty. Unë jam dakord me ty. Pra, ti i e besën dikujt rrimë të. Tani, njerëzit në përgjithësi nuk përputhen kurrë në mënyrë të plotë. Po lirosh të ngosh martesa, se jemi në një ndryshëm. Martesa është afatgjate, pra brënda kësaj kohë, neve marim dhe japim nga një editi që qifti fillon dhe një gjanë,
Po, është e vërtetë. Po, është e vërtetë. Se, se rri pra bashkë dhe marrin nga njëri tjetri. Kjo është misteri. Po, tu jemi te rasti fatlum. Po, tani kemi dhe rasti fatlum. Kemi dhe rastet e tjera. Kur nuk të ecën. E di pse kur do vaj. Se ju luta zonë. Nuk të ecën o vlla. Po nuk ecën. Është një burr për shembull që është burr. Është një grua që s'di të jetë grua. Është një gërnjar, është një gërnjar. Do në fillim të bisedës. Në qoftë se ne do ta ndërtojmë këtë grehin ose këtë shtëpi ose këtë familje ose këtë martesë, pa arkitektin që është pa vëngardhe, pa vën ligje, patjetër do ikë. Po patjetër, po Zoti nuk të flet në vesh. Zoti s'të flet në vesh. Zoti nuk është zëri i gjithëshëm. Se unë dakord, unë lutem Zotin, i them, o Zot, bëj që gjithë fatim, ta martohesh me një trokaxhi. Nuk do të shkoj. Edhe çfarë? Tani ne kemi raste ku njerëzit, ne kishim raste që ku marrëzit të gjen një trokaxhi. Po, ku di Po, bines, shiko. Epse është kish rasti më i mirë kur është drogaxhi, ë, se ka lek. U më them ka raste të tjera që ka gjëra të tjera. Domethënë, pra, ne nisemi nga ajo njerëzorja. Ne nisemi nga e mira. Na pëlqini. Dashuria është e verbër, apo s'është kështu? Nëse dashuria është e verbër, ta fut. Domethënë, këtu ka një problem. Po prandaj se, po dashurinë e ka krijuar Zoti ama. Po prandaj mos ja beso vetes, as ndjenjave, as emocioneve, as syrit. Po konsulto. Po si ta bëj ta bëj me matematikë me çfarë? Jo, më jo, lutem. Po jo. O, njëri, si do bëhet? Bjerë shumë shkurt më. Po si ti bjerë shkurt? Se ky është problemi se shumë njerëz i bjerë shkurt dhe edhe prit. Unë jetë tim këtu kam vepruar. Unë kam vepruar kështu. Jam lutur dhe kam pritur dhe më ka dhënë atë që unë sot E falenderoj Zotin për këtë gjë. Unë pranoj. Unë pranoj këtë gjë. Dhe kjo është rruga më e shkurtër me siguri. E pranoj. Në qoftë se unë do ta zgjidh vet, e pranoj. Atëherë çfarë ti them Zoti? Pse më sollë këtë? Po pse morët ti thotë më pyete mua? E pyet ta. Një rast. Po e pyet ta. Po Zoti nuk më dëgjoj pak. Po si ke pyetur? Po ç'është kjo tani pyetë Zotin? Ja, një sekond. E kam pyetur po të them. Bashkëtesën, më fal, bashkëtesën me burrin që ke pasur. Ë? E ku e shëntrovin? Po absolutisht po. Në kish? Jo, në kish jo. Mirë, në rregull. Po tani, Zoti një fatë të vetë. Po pse Zoti do t'i thoshte mos u marto në kishë sepse si jeni për njëri tjetrin? Nuk quhesh martuar. Nuk quhesh e martuar. Duhet të vesh. Dhe fati i fatkeqësia e martesës tënde ka qenë se s'ke bërë që s'kam bërë. Ka përjashtuar Zotin i ka thënë, unë së ftoj në dasëm, do ta bëj vetë dasmën edhe më. Ornela, të lutem, në momentin që unë vendosa realisht të krijoj familje të martohem, ka qenë me dëshirën më të madhe, me koshiencë të plot, por njerëzit ndryshojnë. Me kalimin e kohës, individët ndryshojnë, ne siç kemi qenë 20 vjeç, nuk jemi 30 vjeç, 40 vjeç, pritshmëritë ose kërkesat që ti ke për ta pasur familjen sa më mirë, ndoshta të dy partnerët, njëri mund të devijojë dhe ti për të mirën e familjes, sepse e di çam ka ndodhur, më ka thënë dikush në një moment të caktuar, unë të paktën kam një familje ndryshe nga ty, ndërkohë që për mua un kam një familje shumë të shëndetshme, që jam unë dhe dy vajzat e mia. Patjetër. Po ti ke familje, as diskuto. Patjetër. Dy vajza në mënyrë përpiqem në mënyrën më të mirë të mundshme. Jo përpiqesh, po ti punon si kafsh. Po mirë se ti më nje. Çështja është që familja nuk është të kesh me patjetër një burr në shtëpi, një burr një grua. Po, shkatrove mironi me këtë. Po, jo, po sepse ka qenë një gjë. Tani këtu do bëjmë unë jam me ty. Ka qenë një jam me ty, Mikena, un jam me ty. Ka qenë një gjë e tmerrshme. Erion, ti thuash një nëne, një femre që unë të paktën kam një familje, ndërkohë që kjo është një fyrje. Ndërkohë që familja mos i futem personi që familja që Zoti mund ta ndryshkoj për të çka thënë. Nuk është tjetër gjë. Jo se atë e është pa drejtë, është pa drejtë, është pa drejtë dane saj. Po ky nuk është kriter matës. Me këto gjërat ti që ti unë andej, ja fajin e ka teologu se duke thënë këto gjëra teologu dhe pjesa tjetër e shoqërisë. Situatën që ju ndodhin, më vjen keq. Por jo, nuk mund të thuaj. Jo, mos vjen keq, un jam shumë okay me situatën. Dihet të dëshpëruar ajo. Un nuk ka jo është femër që çan me por, me që jam fëmijë në mes se un jam prind vetë. Vajzat e mia janë shumë të qeta dhe janë shumë të lumtur. Do vi një ditë, do vi një ditë që fëmijët patjetër do ta ndjejnë nevojën dhe ndjejnë nevojën e babait, edhe të burrit të shtëpisë. Jo, nuk e kuptove drejt. Po, patjetër ka pas fëmijë që nuk e kanë nuk e kanë ditur kur është babai tyre ose janë lindur janë super egoistë në për çifte homoseksualësh dhe ku ka ardhur moment kanë kërkuar prindin e tyre gjenetik. Pra, ke shumë gabim. Ne nuk mendojmë vetëm për vetëm. Martesa nuk është vetëm e jotja dhe burrit ish burrit tënd ose e imja dhe gruas time. Është edhe brenda fëmijëve. Vazhdon të mendosh se ka bërë gabim Migena që se ka bërë martesën kish? Ne kemi ardhur nga sakrifica sot. Ne brez, sakrifikoj brezit që i je duke i kur përgjigjes, vazhdimisht. Brezit që vjen, a i do të sakrifikoj për ata që do vinë. Është sakrifici jeta, nuk është aventurës.
dhe unë bëj qefin tim, se si rritën këta fëmijë. Po flasim për aventura, po flasim për ndarje, që shkojnë deri në një farcaku. Aventurën nuk e them për ju, mund ta ketë ai që ka qenë për para, dhe ai është aventurë. Ka për një aventurë që ka në familjen vetëm. Është aventurë pra. Si ka bër aventurë ai? Nëse ju ka lënë ai ose keni lënë. Jo, ishte vendimi im. Po mirë, kështu që as mund bashkëton të më keni. Shiko, kisha martesën e gjuan. Do të gjykojmë rastin konkret, bile se ngjem nuk jam. Flasim tan, po për jashtë u tregove shumë e mirë që e bëre këtë gjë, po bravo qoftë. Jo, kanë po ne po diskutojmë në parim. Pra edhe Mironi thot që në rast se martesat nuk funksionojnë, kanë probleme me këtë tyre, nuk është më martesë. Pra ajo humbet çajtërinë, e humbet vetë. Pandashme. Por vetëm në këto raste. Por ai thot që të bësh më një mini sakrificë. Dahet. Po. Cila është sakrifica? Tradhti bashkëtorë, një. Po, tjetër? Është kur personi dhuna është i dhunshëm dhe është i pamenaxhueshëm. Po. Mund të prishet. Edhe martesa kishtare. E pranon. Po, jo, e ka. Po, më të shikoj me ligje. Tjetër, e ka me kanë tjetër për 3 vjet ka ikur dhe nuk ka dhënë ku është destinacioni i tij. Dhe në këtë rast mund të prishet martesa. Po kur pi bën pra, kumar kur pi dhe është i dhunshëm janë bashkë ato okay. Si ai ka dhënë nga thot, jo qar. Duhet të prishet mund sepse po, sepse nuk do gruaja nuk është se do ta prishë gruaja dëgjoj ta prishë gruaja te u duron si punë xhinseve që po të rinë të ngushta i zjeron është një gjë që ka rëndësi sepse okay dëgjoj martesa është liro shtrëngo realisht themi siç thon mama si bashkë ulje dhe ngritje jemi në mesazh është sfidë është të mirë dhe në të keq. Po, bravo, në të mirë dhe në të keq, shumë mirë. Po njerëzit që dëmtohen njerë nga martesa nuk e hedhin më syt martesës. Jo, shumë e vërtetë. Kështu që sepse duhet ta pranojmë këtë të po pikrisht kjo tregon forcën e martesës. Sepse kur dëmtohet ky princip shumë i madh, është zgënjimi është i tmerrshëm. Ja, siç e lirohur po sa e kanë fritë. Dhe kjo ka të bëjë me atë që Mironi thotë me edukimin e njerëzve, njerëzit janë të përgatitur. Jo, jo, ndoshta është martesa gabim. Po. Jo, martesa gabim. Atëre mesazhi i Migen, është martesa gabim? Jo, nuk është gabim martesa, por siç e the dhe ti, në momentin që martesa nuk funksionon një herë, absolutisht. Për një femër flas, se meshkujt janë pak më ndryshë. Po për një femër është e vështirë që të rimendoj një martesë të dytë. Unë jam për një familje të shëndetshme. Eksakt. Është baza, bërthama e jetës është familja. Absolutisht. Por se janë nuk e ruan domosdoshmërisht martesa këtë bërtham. Absolutisht. Miki, unë do të ndryj këtu dhe po them vetëm një gjë. Më thuaj. Duke u nisur nga ajo që Mironi tha, pra me besimin e patundur te Zoti, unë po të them, po ta them mu këtu në këtë studio. Kam një mik shumë të ngushtë që edhe Ornella Nje, e kem ka gjetur një shoqe të re. Po. Me të cilën është shumë i lumtur, shumë i gëzuar dhe ne jemi dhe pjesë e gëzimit të tyre. Po. Pra, mos thuaj që nuk kam dëshirë se nuk i dihet se çfarë sjell Zoti. Po flasim për martesë. Po martesë. Dhe thash, kjo është për bashkëtesë, unë nuk kam nuk them atë. Do thash për femrat, për meshkujt, meshkujt. Zoti e ka bekuar dashurinë. Zoti e ka bekuar dashurinë, ëh? Po po them që mesazhin të lutem për martesën. Ja, edhe Teuta për shembull vet. Teuta vet ka gjetur një rast fantastik që më tregoi dhe unë e përkrah. Urojmë që të shkojmë vetë. Po ka sistemin e vet, unë nuk i ndryshoj fare. Po mirë, dëgjoj sistemin se cili e ka, ëh? Edhe Teuta ka sistemin e saj. Mirë, ti themi do të Erionit ta provosh që ta besosh. Do sigurt. Po. Martesa, mesazhi është një mister. Po. Që duhet ta bëjmë ta bashkëpunojmë me hynin, me krijusin dhe sipas rregullat tij atëre ajo qëndron. Ndryshe është një aventurë me shumë panjohura. Teut është një shprehje. Martesa është një kështjellë. Domethënë martesa është si ajo kështjella që ata që janë brenda duan të dalin jashtë, dhe ata që janë jashtë duan të futen brenda. Ja, Arioni për shembull. Jo njerëzit. Është shumë e rëndësishme, Ornela, që njerëzit është mirë për martesa të vendosin në moshë të maturuara. Po, mbi 30 vjeç. Mbasi bravo, mbas 30-ave ne fillojmë njohim veten. Çfarë duam dhe çfarë nuk duam. Është mirë që të kemi bërë dhe aventura, sepse nuk mund të mendojmë për gjëra serioze pa e njohur veten. Totalisht kundra kishës. Në aventura e një vetën, kur themi aventura, dalësh shumë e gjenkuar pa dashur. Kur ti personin e duhur, aty duhet. Mironi s'është dakord me këtë. Do dashë gjenkuar nga aventurat. Unë të ndërhyra, duhet të investosh. Dhe pastaj është çështje fati. Është mirë që sepse e thamë dhe gjatë bisedës që them është ti nisesh me inat. Është edhe çështje fati. Është me fat, është ai mund të ndryshojë, po mund ta ndryshojmë edhe femrat prioritetin. Çmendet, çmendet edhe femra. Po pse pa guzim të meshkujt, meshkujt janë shumë e vërtet. Vaj, çfarë është vërtet? Ai ka pas fat deri tani me martesën. Që kështu është çështje fati. Do të flas për martesën time se më hapin probleme sa herë që flas, po të bëjmë verdiktin të lutem. Ta shijojnë jetën dhe pastaj të vendosin për gjë. Ajo që duan gabimet më të pakta në moshë më të maturuar. Është vërtet. Në moshë të re pastaj ti sjef akoma
ma veten. A fajur do të thot i mund të thyesh de kokën, e s'ke mundsi të thesh. Po mi tani no risk no life, jeta aventurës. Më mirë ta thyesh pa verdiktin e Rion. Verdikti im është shumë i frikshëm, sepse është e tmerrshme të japësh të tjerëve një model, çu thosh që bëheni kështu se kështu them unë. Është shumë e frikshme kjo. Por unë mendoj se martesa është shumë e mirë, sidomos kur është martesë e mirë. Si ka thënë Nietzsche, nëse bashkëshortë do të jetonin të ndarë, martesat e mira do të ishin më të shumta. Nietzsche vrojë. Ndalemi në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për t'u takuar në kaosin e martesisë për këtë realitet. Ndërkohë që ju bëni gjëra fantastike, është bërë gati lista e profesioneve, që do të thotë tatimi do rritet. Për këtë do diskutojmë sot. E thamë ne, kure diskutuam? Ne, kure diskutuam, ne njerëzit bënim plazh. Po, bënim plazh njerëzit. Po, tani këtu... të bëjnë banjo djeli. Të bëjnë banjo djeli. Është me ne Nikolera, Niku i vjetër i studios Bardhazi, ekspert, drejtues, e gjithë tjera dhe tjera që tashmë e din të gjithë. Është me ne Niku i vyër i studios Bardhazi, Fatos Çoçoli, dhe Niku i ri, Eduard Gjokutaj, që tashmë e di se ku jemi dhe si funksionojmë. Tani, kjo paketa fiskale, u diskutua pak me biznesin, apo si gjithmonë as njëherë jo? Atëherë, të mund të flasë? Pa tjetër. Në fakt, si vjetë, nuk prezentuam në një paket fiskale që ishte e gjërë nga për masat e sa. Janë vetëm disa masat ajustimet vogla. Gjërat vogla, që s'ka rëndësi që ti di biznesin. Po të shpjegoj dhe ta kuptoni dhe ju pse janë gjërat vogla. Pra, në vijim, ne do të fokusojmë te për tek elementa administrimit tatimor. Pra, të zgjerojmë bazën të tatushme duke futur brënda saj. Po, do shtoni ca taksidarë që do mbledhin edhe gjobat atyre që s'paguin. Apo, ja të maroj, të lutëm. Ata që nuk janë brënda sistemi tatimor. Njëkohësisht do të rrisim dhe kujdesin në kuptim të mirë administrimit të rritjes të ardhurave në përmjet kontrolit dhe të deklarimit të sakt nga ana e tatim paguzme. Pra, nuk do tjetë në fokus politika e rritjes tarifave, politika e vendosjes... Jo, ato e kaluat ju në këshill ministrave me paketën fiskale, po e konsultuat me biznesin apo jo? Pa tjetër, qëfar përmban paketa fiskale me qënëse... Me kë biznes e konsultuat? Me biznesin që operon në këto fusha. Ku, bëndu një mbledhje se se kemi parë? Ju lutem, më lejonit ja u shpjegoj qëfar ndryshimesh kemi bërë. Në ligjin e tatimin mbi vlerën e shtuar, janë bërë disa përjashtime në funksion të bujësis. Pra, janë përjashtuar nga tatimi mbledhje shtuar mëshqerat, bletët, kosheret, insekticidet që përdoren për... Pra, për të nëzitur bujësin. Pra, për të nëzitur bujësin. Pra, ligji tatimi mbledhje shtuar ka vetëm masa përjashtuese në funksion të bujësis. Pra, që paguen për pesticidet, që paguen dy fishat të pesticideve, janë menduar fermerve, apo vetëm bletëritërsi. Ju kemi bërë një incentiv, duke hequr tatimet për insekticidet të cilat zvëndsojnë pesticidet. Pra, jemi në funksion të ekonomisë bio, zvëndsimit të atyre insekticideve me insektet të cilat luftojnë dëmtimet e bimve. Është bërë konsultim me biznesin, Fatos, se nuk e mora përgjigjen. Me sa kuptova unë... Jo, me sa kuptove, është bërë apo së është bërë, të vërtetën? Të shikë. Konsultim varet se si konsulterë. Në ministri, është thirrur biznesi i vogël dhe i madh që të konsultohet paketa fiskale? Grupet e interesit që preken. Cilat grupe? Me emra, mund t'i dim? Avokatët janë, me qenë se folëm për bletë. Po, këta janë që po paguen taksa më shumë? Jo, nuk ka të bëj, sepse... Personi fizik, individet që kanë hapur gjatë pandemis, person fizik, pa fund. Po ndryshojmë ligje si vjetë për të kategorisë të një. Po rritet tatimi mbi ta, po rritet tatim fitimi. Mi personin fizik, por rritet atin fitimi, apo jo? Po, u rritë që vjetë pra, pse duhet të thiren si vjetë, se këtë s'kuptoj. Po, këtë vit do të paguja i në janar. Po, pra, po, po, u thiren, u bë konsultimi publik, u bë për një vit rjesht. Pra, konsultimet publike nuk bëhen shtu në mënyrë frekuente. Po, si u po këtë konsultimi publik, zotin Niko, bo online? Ishte biznesi i pranishëm? Konsultimi publik në lidhje me ligjin e ri për tatimin mbi të ardhurat, i cili u miratua në mars në Mosgaboj të vitit 2022, u shtri për një periudhë mbi një vjeçare. Pra, nga fillimi vitit 2021 deri në mars të vitit 2022, ka qenë e gjitha periudhë diskutimi, debati e tjera për ligjin e ri për tatimin mbi të ardhurat. Profesionet e lira, nga një janari... 15% deri në 23%.
Ky është udhëzimi sipas paketës së re fiskale apo jo? Ky është ligji miratuar, sikurse ju thash. Po, kalojnë këshillë ministrave. Në fillim të vitit kaluar. A pyetët gjatë këtyre kohëve ju për klimën e biznesit, si do rritet biznesi, si ndihet biznesi, a e keni pyetur ndonjëherë biznesin? Patjetër. E çfarë ka thënë biznesi, jemi dakord? Biznesi ka thënë jemi dakord nëpërmjet të dhënave dhe evidencave që ne kemi. Çfarë tregojnë këto të dhëna dhe evidenca? Jemi madje. Ja t'ja u shpjegoj çfarë tregojnë këto të dhëna dhe evidenca. Gjithë biznesi madh. Gjithë biznesi madh. Pra, ai që përbën pjesën kryesore të ekonomisë së vendit, realizon një fitim të tillë, fitim neto flasë, të ardhur minus shpenzime, e cila gjeneron 45 miliard lek tatim për shtetin. Ndërkohë, që janë 800-900 kompanit më të mëdha. Ndërkohë, 100.000 tatim pagues të mesëm dhe të vegjel, që do t'jenë subjekt pjesërisht i taksës, realizon një fitim të tillë rreth 100 miliard lek që gjeneron një tatim fitimi prej 15 miliard lek. Dhe shteti shmang deficitin e 60%. Të lutem. Nëse do të ishim, po të flas pra sepse po flasim për dy gjëra të ndryshme. Nëse ne do të kishim taksuar këtë biznes të vogël, fitimi i cili ishte 100 miliard lek dhe fitim me deklarim, jo fitimi i llogaritur apo i supozuar, i deklaruar në deklaratat e tyre. Fitimi do të ishte 100 miliard lek dhe tatimi që duhet paguani në shtet duhet të ishte 15 miliard lek. Pra, 800 subjekte, pra zemra ekonomisë shqiptare, fitojnë 315 miliard lek, ndërsa gjithë biznesi vogël fiton 100 miliard lek, pra afërsisht 25%. Shumë mirë, me punën vetë fiton ai, nuk e bën me punën tuaj. Tani, di çka keni bërë me këtë gjë ju? T'ja u them unë një gjë, ju keni bërë që ai person fizik që kishte mundësi nëpërmjet punës së vet të punonte dhe të kishte të blinte një vilë ose një shtëpi, ju këtë vilën i keni hequr atij. Jo, ne nuk kemi hequr asgjë. Të mundësinë e blerjes së një apartamenti i keni hequr. Nëse ju, kurse atij biznesmeni të madh, i cili ka mundësi dhe fiton shumë herë më tepër, atij nuk është se i bëni një gjë të madhe. Po sepse ju e thatë në bazë të shifrave. Po, flas për tatim fitimin korporativ, jo për të ai paguan tatim dividendi. Dhe nëse ju e nderuar fitoni 100.000 dolar në vit, neto, nga veprimtaria juaj profesionale. Dhe nëse shteti thot, e nderuar, do të paguash, sepse ke vite që nuk paguash. Si ma kompenson shteti këtë? Më fal, do të paguash 9500 dolar. Po si e marrë, dakord, dakord, paguaj unë, dakord. Do të paguash 9500 dolar. Po shteti si ma kompenson mua? Si kompensohet kjo për biznesin e vogël? Po e ble vinën me 90.000 dollar tjera që kanë ngelur. Po shumë mirë e bëgë llogarinë tjetrit. Jo, zoti Niko, e bëgë shumë mirë llogarinë. Në një vend ku ne kemi një pagë minimale patatushme prej 50.000 lekësh në muaj, të diskutojmë që dikush që fiton 1 milion lek në muaj, pra që fiton 20 herë më shumë të mos paguaj tatim, është një diskutim jo shumë serios. Po jo, po s'mund ta bësh njësoj me holding 15% edhe tatim fitimin për personat fizik. Se është shumë e ndryshme që matë xhiroja patjetër, po tatim fitimin s'mund të jetë për holding 15% siç e ka paketa fiskale dhe për personin fizik ose për atë që ta them un çik më shkoqur. Ta them un çik më shkoqur. Deri dje nuk paguanim tatim. Tani u bë 15%. Nuk do na biri çik rënd në stomak? Domethënë kjo është ideja. Jo, sepse ja u thash edhe një herë. Të fitosh 100.000 dollar në vit dhe të paguash 9500 dollar tatim në vit, nuk besoj që të krijon probleme në stomak, ose të fitosh 50.000 dolar në vit, ose 50.000 dolar në vit, dhe të paguash 3.500 dolar në vit, atim nuk besoj se do të shkërove. Tani kjo çështja e tatimit profesionit të lira nuk do të parë bardhë, ose si që keni titullin ju, pasi kemi të bëjmë me një analizë që duhet bërë se si taksohen të gjithë segmentet e profesioneve dhe bizneseve në vënd, për arsye se sistemi bazohet mi disa kolona shumë të shenjta që dhe tashmë këto janë prej... Taksimi ndershëm, për shumë. Jo, taksimi ndershëm, do dalin të taksimi ndershëm. Është parimi i barazis të atim paguzve për para ligjit. Dividendi 8%, ne na 23. Me këthimin e profesioneve të lira, tashmë me këthimin e profesioneve të lira, një pies e taksojmë,
një të nënës, një të njerëzës, pasi jo gjithë biznesi edhe i vogël do taksohet me 15%, pasi dikush nuk do taksohet për të mbajtur atë premtimin politik të vitit 2019 dhe në këtë mes, do thosha që kjo e gjitha çfarë po prodhon, në këtë tregun ton një kaos, një çorientim dhe nga ana tjetër kemi një atë që përmenda një diskriminim të tipit, po taksohet puna, po taksohet intelekti dhe nuk po taksohet kapitali, kur dua të përmend tu me për këtë rast tatimin e dividendit që në mënyrë të pashpjegueshme, edhe pse i kemi statistikat që nuk kemi atë lloj prurje të tatimit dividendit, është 8%. Dhe pse e takson kaq ulët tatimin e dividendit dhe pse ne mund ta shpjegojmë. Atëherë, në momentin kur neve duam të mos na largohet mendja, duam të rinë se unë nuk po flas për moshat tona që kanë dhe një përgatitje dhe mund të hynë në treg, po një rinj që do hynë në treg. Startupe, nisi biznese të reja. Ketë një incentiv. Ti kaput në mes atë që në fillim. Minimal do ke, sepse një startup nuk fiton 100 mijë dollar në vit. Tani, apo jo. Po pse ja kufizon? Tjetra, sa është kufizon, sa duhet fitoj, se nuk rritet kriteria. Të barat e të argumentin do t'jetë 2%. Po ti e kufizon, kështu i dashur, ti e kufizon. Bjeni pak asaj një sekund. Po, jo se më si thyrë. Unë do të thosha dhe një tjetër. Te pjesa e kësaj çfarë po diskutojmë, është momenti që si ti po i imponohesh tregut me këto lloj masash që njëherë ngriva, një shkriva, pra në 2019 këto statistika, u përdorën për të thënë që u hap numri i madh biznesesh, u zgjerua bizneset e reja, individëve siç i dha Kosova, i dha Kosova nga 400 euro, s'kishte lekë u që ta fitimin. Po. Tem që lidhet me këtë, po themi për bizneset. Në momentin që ti fillon takson, duhet më thuash mua si shtet sa e ke luftuar informalitetin dhe më ke krijuar kushte që un vërtet. Pikërisht pra. Çfarë bën me këto tatim fitimin që merr nga mua? Sa e ke taksuar artistët të tjerë që nuk merren? Kush shkon në shërbimin tim? Në shërbim biznesit, pra, si do shkoj? Në momentin që ke pastruar tokën, atëherë fillon të ndërtohen grahinat. Buxheti i vitit 24 është 7 miliard dollar. Të gjitha këto para shkojnë për të financuar një pjesë pensioneve, të cilat rriten vazhdimisht, për të paguar mjekët arsimtarët, ushtarakët e tjerë e tjerë, për të ndërtuar ujselsa, për të ndërtuar rrugë, për të paguar interesat e kredive të marrë. Po për biznesin, ka ndonjë segment këtu që të bëhet puna ime më e lehtë? Po patjetër, ka subvencione. Më klima ime subvencione. Patjetër, ka subvencione, ka ndërtim infrastrukture që është e gjitha në favor të biznesit, ka shërbime tjera që janë të gjitha në favor të biznesit. Se unë nuk e kuptoj këtë pyetjen tuaj, sinqerisht. Jo, as unë s'kuptoj përgjigjen tuaj. Ju po thoni që a ka kështu lek që t'i jepen biznes? O ka llogaridhënie, a ka llogaridhënie për çdo centezëm që merret nga biznesi, nga puna e tij, nga dëshmëria e punës së tij. Erioni punon, ti e taton. Tani një llogaridhënie për të tatim që i merr, ka Fatos? Atëre, po, të themi që Erioni ose unë, Fatosi. Po të gjithë bashkë, po. Kemi ngritur një zyrë konsulence. Po. Erioni është për konsulencën, eksperjenca e tij për marrëdhëniet me mediat. Po. Duke qenë me prapavi ekonomist, unë po them që jam konsulent për darjet e biznesit. E ngritëm të dy, vum dy tavolina, vum dy karike. Pa. Gjitoni jonë është që shetë është ushimore. Pa. Edhe ai ri shetë pret klientit. Neve na brie bret ku aty sepse do kapim pa se zbën në një punë, do shkojmë ke një kompani, do shkojmë ke një vend që jemi si konsulente duhet ta shesim veten. Qartë. Dhe në fund të ditës ai ka atë listën e vet të gjërave që ka shitur dhe shteti për dalë ke barazia përpara ligjit dhe përpara detyrimit ndaj shtetit. Qartë. Jemi shumë dakord që të gjithë të paguajmë detyrimin tonë. Po. Ai mund të bërë, le të themi, 200 mijë lekë të vjetra në ditë, xhiro. Që kjo shkakton sistemin e retailit nga ana tjetër, ëh? Dhe që ajo që përmendet që për pjesën e pandemisë, tatim fitimi për këto 200 mijë lekë është zero. Po. Nga këto 200 mijë, ai mund ta ketë fitimin 10%, 20 mijë lekë, pra. Po. Dhe e ka të patatuar. Unë dhe Erioni, që jemi rropatur, kemi gjetur nja 2-3 projekte, po punojmë deri natën, na dalin sy të vendit, na bën poça. Është punë intelektuale që se bën çdo zonjëri. Pra, nxjerrim në ditë duke llogaritur, le të themi 150 mijë lekë. Po. Dhe nga ky 150 mijë lekë mendojmë që të kemi fitimin edhe në 10%. Po. 15 mijë lekë në ditë, flasim për në ditë. Tani, pas 1 janarit, për këtë 15 mijë lekë po të plotësohen disa nga kushtet, ne do t'i paguajmë shtetit. Pra, a jemi që të dy që ofrojmë një shërbim?
edhe Erioni, edhe unë, edhe komshiu gjitoni jonë që shet mallrat ushqimore, mm-hmm. po, ai nuk tatuohet pas një janarit, se drejta ai nuk është tatuar, edhe ne nuk jemi tatuar. Mm-hmm. Edhe ne kemi qenë të përkëdhelurit e Zotit. Jam dakord, o si ishim pashallar, ishim të papar. Po. Gjumi na prishej vetëm për punën tona, po jo ama që shteti do na futej në jastëk, në krevate, kudo. Jo, un jam pro shtetit, more. Për hakun e ti. Fatos, jam pro shtetit. Edhe un. Po jam po pse nuk... ai të ri. Po të pi kafen ta sërbi gjendi mirë e mirë. Ja sepse fatos. Dhe ti dhe un të rrëpatemi po, dhe po. Ne të jemi okay me shtetin, ne duam të ndihmojmë, të ndërtojmë shtetin. Po, bashkojmë dhe unë. Bashkojmë, nuk lëviz na kjo. Ti e unë paguajmë. Ja t'ja shpjegoj me të drejtë. 5% për shembull do ishte një shifër e pranueshme. Ta shpjegoj 5%. Sepse në veprimtari të ndryshme dhe ligji këtë ka pa i ndanë veprimtari. Në tregtin me pakic, në tregtin me shumic, në shërbimet, si shërbimet që ofron Erioni, apo si shërbimet që ofron ju, marzhi fitimit nuk është i njëjtë, dhe këtë e din të gjithë, dhe këtë e kemi në statistikat që kanë letrat, vetë kanë letrat. Pra, nëse ju si profesionist të lirë, në 100 lek që arktoni, apo që ropateni për ti kapur këto 100 lek, kini 5 apo 10 lek shpenzime, apo 15 lek shpenzime, se qarë ke letrën, ke një kompjuter që e bleqa, zyrën që pra, dhe ke 90% fitim, a i trektari vogël, a i trektari me pakic, apo a i trektari me shumic, ka 5, 2 apo 10%, pra, fitimi nuk është i njëjtë. Dhe çfarë strategjie, ose çfarë përqasje undoq, që do paguaj më shpejt, a i që fiton më shumë, pra a i që fiton 90 lek në 100 lek të ardhura, do paguaj më shpejt sa i që pra fiton shikoni, 10 lek në 100 lek. Niko Pravdiro, që për ju s'ka diskriminim. Realist. Shikoni, për mua fjala taksimin ndërshë. Ja, unë e kam thënë kudo që drejtësi universale në taksim nuk ka. Sepse nëse do të themi që ka drejtësi, atëre, unë duhet ngrihesha dhe 700.000 punësuar, që në vitin 2015 dhe thoshim, pse fatosit mos paguaj tatime dhe unë të paguaj. Po, pse Erioni të fitoj 10 herë më shumë se mua dhe të mos paguaj. Gabim ka që dhe ajo. Pra, nuk mund ta zgjidhim dhe nuk mund të gjendet e drejta duke thënë pse ky paguan sot dhe unë nuk paguaj. Pse unë duhet të paguaj? Nuk duket pak se kjo paketa fiskale, si çdo paketë fiskale, gjithmonë mbështet oligarkët? Pra është gjithmonë bën sa ligje që bën gjithmonë në të mirë të oligarkëve. Po sepse derisa ti e shikon me lup, ja, mos më duket fare i drejtë vizioni juaj. Ju e shikoni me lup se sa fiton Fatosi. Çfarë ju duhet ju ose shtetit? Pse duhet shteti ta shohë me lup se sa fiton Fatosi? Fatosi është zoti të fitojë. Shteti duhet të ndjek sa fiton Fatosi. Shteti duhet të ndjek një politikë të njëjtë dhe të barabartë. Ka deklaratën e Nikos, përpunon deklaratat e qindra mijë të mbaguzve dhe nxjerr konkluzione kë duhet taksoj. Që dhe kompanitë të holding paguajnë njësoj tatim fitimin siç e paguajnë personi fizik. Të them diçka? Po. Ke parasysh asnjë gjë s'kemi me obezet, por Erioni dashur, po. Kur njeriu merr shumë peshë dhe të fitoj akoma 20-30 kile, nuk e ka për gjë. Nga një herë për obezet shumë të obez, me fjalë, le themi e që i shëndosh dhe uji. Pa, ashtu. Po, pinë uji dhe shëndosh dhe uji. Oligark tam, ose e lem fjalën oligark në qofë se nuk i shkon mirë strukturave tona publike, nuk ka problem. Themi kompani të konsoliduara që kanë pozita mbi zotëruese në treg. I themi me lafin qik më të përkëdhelse, më të pranushme, edhe për shtetin dhe për zyrtarët tanë. Pra, këto kompani të konsoliduara që kanë pozita mbi zotëruese në treg, e kanë se tatimi fitimit e kam unë, dakor, do të kemë nga një anari edhe ti, nuk po flasim për verën intelektuale të asaj tëndes, që ti mund të nxjerrësh një fitim 7% për shkak të fuqis intelektuali që kemë, nuk po flasim për atë barazita, ati që ri dhe pret klientin edhe shet edhe merë 10% dhe ti që përdor fuqin të intelektuale dhe merë 70% fitim. Po, dakor, jam. Kohën që ti argjon. Është tjetër gjë ajo. Ne po flasim vetëm ke aji dallimi mes punës dhe kapitalit. Pra, ky obezi që ka fituar atë pozicionin dhe ka shumë kapital, nuk po e themi me atë fjalën me o, po e flasim me atë fjalën që do më ka pozita në qikë mbizotë në trek, ka, do shta edhe 10 milion, në mos edhe më shumë. Po ka disa kompani që mbajnë njëra tjetërën, nëse një kompani nuk ka fitime, mbajnë fitimin kompanija tjetër. Se duhet ta kuptojnë qytetarë, tatimi fitimit i ti obezit,
i kësaj kompanie të madhe, e di si quhet, quhet tatimi mbi dividendin. Dividendi çfarë është? Është kur në fund të vitit, nëse kjo kompani ka dalë me fitim, pjesën e fitimit e ndan. Dhe në momentin kur ndan fitimin, në logjikë është e njëjta gjë me këtë që sa është llogma e shtetit. Aty më fatos është në logjikë është e njëjta gjë me këtë. Të lutem Erioni tash, aty më është gjë me këtë. Po është burim i tatave ndryshëm, si ekonomisti merr nga puna që do të drejtë kapitali, nuk është problemi sepse një ditë të bukur kishte arsyet e veta shteti. Unë e paguaj, jam taksa pagues së dy edhe dua që të më shëndoshët. Dhe nëse kam mikun tim këtu që ka me vite, shiko, po të shofësh një fotografi të mbrojtjes së buxhetit, për mua është një gjë e mrekullueshme që bëhet tur më në fund nga një politikan tek e fundit kreu i qeverisë politikanësh. Për buxhetin e shtetit. Pse? Nëse do të ma pranosh si logjik. Sepse del në qytetarin Erion. Del në qytetarin shtetit ne kërkojmë për del në qytetarin mirë për Erion. Shkon duhet ta lexosh, duhet ta lexosh buxhetin, duhet të lexosh pasqyrën e shpenzimeve dhe ti kërkosh llogari atij kryeministri që po del dhe po sqaron publikun për buxhetin. A jini të zota për këtë? Ti thoni, pse X përqind e të ardhurave janë alokuar në këtë sektor. Se ky sektor di e dikush magjia e kësaj. Këtë kjo kërkohet, edhe kryeministri këtë kërkon. E dikush magjia e kësaj. Ai e miratoi po e kaloi çik ministrave. Do të vit. Po çon si ka ta diskutojnë në kuvent, nuk do të vit në parlament. Unë kush po pyet këtu? Kaç para kam për vitin e ardhshëm? Ti e di që ne shqiptarët kemi kujtesë. Po fatos po të bëj një pyetje shumë serioze e kam dhe me Nikon. Ore ti urat me paratë mia do ti bësh ti? Me paratë mia dashkë të bësh urrën ti? Po çdo vend me paratë taksa pa urrën me ditën. Po ti do të shkosh në urrë, do ta kalosh urrën. Patjetër, do ta kaloj urrën. Po një sekond. Saran, po pse me urrën time? Po pse me TVSH-n? Ja po ja kam edhe për Nikon. Me paratë kujt do ti bësh? Ja se kam edhe për Nikon. Me paratë mia. Një bank tjetër, një bank. Ja, prit një sekond, ta them unë. Ja ta them unë ku gjen e paratë. Një bank tjetër sa po vodi 1 milion euro në TVSH-ja. Ma thuaj ti hapu se. Ja po ta them unë, një bank tjetër. Pse nuk rregullon sistemin ti që për ti po vjen TVSH-ja? Po jemi së bashku, jemi në një të mbark. Po pse rregullon sistemin? Po dividendi morën. Ore po ti do të ikin shqiptarët me do të ikin. Do ikin gjinjerë, nuk ikin do të ikin dividendi po zotëri. Mos mbanë të shqiptarët mund të ikin nga çdo dentist apo jo dentistat mos tregoni tani. Nikoj dashur, dentist dentist inshallah të ka dhënë Zoti dhëmë të forta. Dentist, nix. Ka nix, më gjithë ka për ti. Fëmijët e dentistëve të bëjnë laboratë dhe dentista. Nuk ka dentist, po, jore, nuk ka një, nuk ka një për kasa buashore. Ja, unë po të them, dhe po të them shprejmish. Ta japun listë e telefonë e dentistëve. Do ikin, specialistët. Specialistët do ikin. Po ikin, do ikin, po ikin. Ja duke ikur. Po me do ikur. Po ke 600 mjekë për brënda 5 vite. Unë jam dakord me Nikon, edhe po e them shprejmisht. Duhet të ndërtojnë rrugë të reja, duhen, por një sekund. Po kush do t'i ndërtojnë? Po një sekund, zotri, po se ti nuk do zgjet, se kjo është mania për të ndërtuar, si ku është hapu se zami, ku janë këto para? Ore, para janë të shqiptarëve. Nga xhepi jo do dalin, janë të shqiptarëve, na xhepi jo do dalin. Po them të dalin më shumë nga xhepi aty. Po një sekond më garantoj një cilësinë e punës që bën. Po ti tash një sekond se ai drejt po të tundet di çfarë po do të bëj. Taksa karboni, çfarë është kjo taksa karboni në Shqipëri për këtë? Çfarë është kjo taksa karboni? Taksa infrastrukturës që e paguajm disa herë. Sidomos për ata prindër që s'kan lidhje fare me pjesën e tij. Ti ja shpjegojm, që mos e Jo, unë kam të qartë që të gjitha këto gjëra do shkojnë ke konsumatori, ai konsumatori që blet çdo ditë shërbimin, ai do të paguajë të gjitha që ju e bëni me UBB. Pra, kjo nuk është UBB. Ka vetëm masa lehtësuese për bujqësinë. E dyta, ligji taksave. Po masa, kundër atyre që vjedhin TVSH-n, që janë në sistemin tuaj, keni marrë? Po janë masat, janë tashmë në ligj, janë në kodin penal. Vetëm me lejen e autoriteteve, nuk vjedh dot njeri poshtë lan ta vjedhësh. Mos zoti ta bëj si Napoleoni. Napoleoni vite spion për spionuar spion të vet. Po çfarë? E ka ligjin. Ta sqarojmë paketën. Ta kontrollojmë brendshëm. Ta sqarojmë paketën. Pra, të shpjegova që ligji TVSH-s nuk ka asnjë masë në rritje taksash. Dakor, shumë mirë. E dyta, fitimi aty. Taksa e karbonit është një direktive BE-s që thot taksa e karbonit duhet të rritet në këto nivele, që e përkthy taksa e karbonit për qymyrin, ne flasim jo për të tjera se skemi asnjë rritje për infrastrukturën. Mirë, kjo është është BE-s. Infrastruktura shkollore, ku ke fatura dritave? Infrastruktura. Çfarë ka vendosur BE-ja? Kjo taksa e karbonit është rritje. Duhet të rritet çdo vend. Duke rritur qymyrin, ajo shkon për industrinë e qimentos. Po ja pra ja ta shpjegoj të tjera dhe natyrshëm që do mbartet në çmimin e tyre do të na lejo ta sqaroj sa është kjo rritje. Është dakord kjo çfarë? Pra taksa e karbonit për ai është rritje për këtë qymyrin. Po mirë, taksa infrastrukture se pa shumë ke fatura
ora dritave, çfarë duhet akoma? Do flasim për taksën e karbonit, mas andaj flasim. Po se e kuptuam, është direktivë BE-s. Jo, nuk kuptuam çfarë BE-ja thotë. BE-ja thotë, brenda vitit 25 do e çosh që e përkthyer në lek 15 lek për kilogram. Sot e kemi 3 lek. Çfarë bëm ne? Bëm një skedjul që ta shtymi, jo deri në 26, por deri në 30-ën, rritjen që jemi në linjë me BE-n. Por, në vitin 2024 e rritëm vetëm 0.5 lek, pra nga 3 në 3.5. Pse? Sepse nuk duam të dëmtojmë industrinë prodhuese të vendit. Kush e përdor? Sepse Shqipëria nuk prodhon qymyr guri. E përdorin disa operatorë të qimentos, të prodhimit, flasim çik për infrastrukturën shkollore, të prodhimit të disa industrive të tjera. Dhe, kostua rritet 0.5%. Pra, ok, e kuptuam. Infrastruktura shkollore tani, ju duhet kuptoni dhe këtë. Infrastruktura shkollore është Shqipëria nuk e rrit. A paguhet e fatura e dritave pse duhet paguhet pra? Nuk e rrit këtë taksë në përputhje me direktivën dhe ta çojnë atë nivel që unë ju shpjegova, atëhere vendi ku do eksportohet ky prodhim do ta marrë këtë diferencë taksash. Tani si mendoni ju? Ta marrë më mirë të themi Malizi apo ta marri ku diun ku eksportojmë këto produkte apo ta marrë shteti shqiptar që të ndihmoj këtë infrastrukturë shkollore që doni ju. Po, pse ju dyer, pse paguhet dyer? Edhe nuk e analizoni në mënyrë të drejtë. Ne analizova po të pyes, pse paguhet dyer? Paguhet ke fatura dritave, paguhet prap infrastruktura shkollore. Taksa e arsimit. Po. Di që paguhet në te fatura dritave. Në faturën e dritave, po. Po pse paguhet sërish? Ku paguhet? Jo, bashkë me këto vendime të reja që keni nxjerrë. Po s'ka, nuk ka ndonjë, të kanë keq informuar. Mirë, okay. Je pa qartë. Jam e pa qartë. Mua më kanë ngelur. Shpresoj të jem kështu. Ajo, si tu është meraku ke. Fatos ma shpjego, a ka dështuar ky sistemi progresiv taksi? Ma shpjegon çik. Sepse për mua këto 23% që është 1/4 që taksohet puna që me drejtë Zoti Gjokutaj. Ajo është për të uluritur. Po pra. E diku nuk do shton sistemi progresiv. Si nuk ngrihet ky biznesi fatos ma. A më bën një pyetje më përgjigjesh lutem një pyetje. Pse nuk ngrihet ky biznesi? Nuk analizojmë një gjë tjetër. Si nuk ngrihet? E kanë kuptuar apo s'e kanë kuptuar akoma? Analizojmë një gjë tjetër. Biznesi është i lidhur me tenderat. Atëre profesionet e lira janë të lidhura me tendrat? Erioni është i lidhur me tendrat? Jo, pra jo. Po janë ngritur ata kanë kuptuar njerëzit apo s'e kanë kuptuar akoma? E kanë kuptuar? Jo, më kur ti u dhëndi brënda... Dhe se arëm diçka me këtë. Po. Atere, i gjithë kjo sistem që është i anatemuar tasmë, jo i kritikuar i ndërrimit të shpesh të taksave, si që përmënda. Dhe gjithë mënyra se si kompozohet sistemi, po në ndimon mësë shumëti atë që quhet takse korupcionit. Pse? Duke u dhënë një mundësi që një trajton ndryshe, korrupsionin nuk është se shkon për krah asaj politikës për ta frenuar, por i jep mundësi atij punonjësit që do merret me llogaritjet për të bërë ato manipulime apo për të dhënë ato mundësi biznesit, qoftë për ta mashtruar, se do ketë shumë biznese tashmë dhe është shumë e nevojshme të sqarohen që do vënë tek ta spekulatorët, se do të thonë që ti ta rregullon. Dhe do paguajnë përveç detyrimit të spekulatorëve, me bizneset sot të regjistruara, bizneset sot të regjistruara pa zbresin dhe s'ka nevojë të paguajnë kodosh. Ligjit tatimit të ardhmë ka çeduar një tjetër parim. Ligjit tatimore duhet të jenë të thjeshta. Ligjit tatimor edhe për ata që merren me llogaritje është i vështirë, jo më për një tatim pagues. Ja ku kemi një kosto tjetër që ti si në shërbim që do kesh që ke një biznes, nuk i bën dot me llogarit, do vesh çfarë llogarisë bën. Edhe pesë kosto të tjera të njëri mi bën çik llogaritë, çfarë llogarisë bën dot. Se kam shpjegoj. Si s'nomë të kam bër labirint, e kam bër. A bëte klat individuale për çdo njëri që do të deklaroj të ardhat vjetore, po, ai nuk është i sigurt nëse bën gabim apo s'bën gabim, dhe vetë te një specialist pasi thotë që shiko, unë e lexova këtë, por nuk e kuptova. Po, se nuk ka punë taksa. Ti lem jashtë taksave që mos shkoj te specialisti se s'po kuptoj. Jo, më të thjeshta. Ja do bën këtë. Në momentin që ti nxjerr një ligj kompleks, shteti duhet gëlonte nga zyra falas për t'u asistuar. Tatim paguza ti angazhon të gjithë armatën e ekspertëve. Po janë shërbime të tatim paguza. Ti eliminosh biznesin të tatim paguza. Nuk e di biznesin. Fatos, je dakord me mua që biznesi nuk e ka këtë informacion? Në momentin që ty Erion unë të them ta rregulloj unë, ti do vishte mua apo do vesh të zbatosh ligjin? Si është mentaliteti? Nuk kuptoj çfarë po flis. Atëre këtu edhe kemi dhimbur në këto 30 vite mund të merrë këto lekë praktikisht edhe para 13-s. Ju ti e di shumë mirë që ka qenë deklarata e tatimit mbetar personale nga biznesi. Jo, dakord, ka ardhur aty shumë zime, pra. Këtu nuk ka ndryshuar asgjë, nuk kuptoj çfarë po flas. Nuk ka pasur përfshirje të elementëve. E dyta, gabimi më i madh
që tasmë u ligjërua është që bën në një deklaratë bashkë. Dhe të ardhë nga puna, dhe të ardhë nga sipërmarrja duke na e konsideruar. Po si janë deklaratë, keni gabim. Po ja, pra në një deklarim nga në fund të vitit. Ndryshme. Tasmë, për mos të folë për dyburësimin e për shumë e shumë gjëra të tjera nisma që të gjitha së bashku e dëmtojnë shumë pjesën e intelektualit shqiptar që me zor arrin në këtë treg të mbyllur të penetrojë. Dhe Edi, mesazhi dhe ajo çfarë dua të them me këtë rast është që neve i kemi dhënë mendimet, nuk se nuk është pasur konsultim, por nuk mendimet nuk dëgjohen pasi. Po cilat janë mendimet? Përgjithsisht buxheti bëhet për hesabin e vetes, bëhet për sigurtarin, na ofron dhe jo kapitalin. Po i kemi thënë me kohë pasur punim. Po taksoni punën dhe jo kapitalin. Kapitali taksohet një sekond për një merak. Po taksohet dhe punë, 15% taksimi ndeshëm apo jo? Dhe 8% dividend, 23% taksohet për arsye se ju keni të drejtë, unë do bëj një fakt për barrën tatimore, ajo e provon taksimin e ndeshëm. Në momentin që ne analizojmë barrën sipas tatim paguesve, segmenteve tatim paguesve, të mëdhenjtë ata që tham 800, tatim paguesit e mesëm, të themi këta që janë me TVSH dhe me tatim, dhe neve të tjerët që janë 80% e bizneseve shqiptare. Tatim paguesit e mëdhenj paguajnë 35% të barrës tatimore në Shqipëri. Pra, duhet paguani mbi 50%. Dhe këtë 15% të munguar të tyre e paguajnë tatim paguesit e vegjël nëpërmjet formave të ndryshme, pasi nuk është vetëm tatimi mbitar apo personale, ka shumë tatime të tjera dhe tatim paguesit e mesëm. Pra, barra nuk është më të ata që konsiderohen se qarkullojnë shumë të pasurit, të VIP-at. Përveç asaj çfarë mund të paguajnë ata direkt si dividendë, por e paguajmë neve, ja ku barra ka një defekt shumë të madh në shpërndarje dhe ky është problem shumë i madh i sistemit, se si zhvendoset këtu. Ka statistika apo jo? Fatos mesazhi, nuk mesazhi i te një mesazhi edhe Niko i fundit. Edhe përgjigjen Niko i fundit, i fundit. Nga rreth 50. Niko, të lutem se fatosi mesazhin dhe e ke tipas. Po. Atëherë mesazhi më qenë se jemi tek fundi. Po, edhe ato pyetjen që të bëra për biznesin. Pikërisht për atë pyetje. E ka të qartë biznesi? 16,000 profesionistë të lirë janë sipas regjistrimeve. Do shta janë dhe pak më shumë. Po. Po e dikush problemi se nuk kemi të amalgamuar ne të bashkuar të në një strukturë, po në një shoqatë që ta gjejmë veten aty. Se janë të bashkuar biznesi vogël. Jemi të shpërndarë si zogjtë e korbit, po, që thot populli. Po. Kjo është arsye pse neve nuk dolëm me një zë të bashkuar dhe ti thoshim qeverisë son. Jemi shumë dakord ajo që tha Erioni. Unë dua t'i paguaj para qeverisë për XY lek që marr. Absolutisht. Po. Edhe jemi për një taksim i ndershëm, një taksim të ndershëm që ai taksim që ta pranoj dhe unë. Ky është ndershme. Ama unë jam dakord të respektoj rregullat e lojës në momentin kur edhe ai gjitoni, fqinji im, të paguaj njësoj si unë, në kuptimin se jetë jo barazisë, s'ka barazikur absolute, po të paktën për atë që ati bën të mos e përjashtosh. Ai komshiu që shet banane që thatë, tosi. Ai që shet produkte ushqimore, por që ai që shet në nivelin që ju nuk i keni futur fare. Detyrimit ndaj shtetit, ai është mirë se deri në 2029 është rehat, ai është në pushim, ai është në Barbados. Un paguaj në Ksamil, megjithëse Ksamili 25% të pagës bruto më ikën në formën e taksave dhe sigurimeve. Ju që jeni miq, shok, kolegët e mi, keni nga viti 2015 nuk paguani asgjë. Tani unë duhet të ndjehem keq pse ndodh kështu. Ti nuk duhet të ndjehesh keq, ke të drejtë, por ama jemi dakord për diçka. Ja le këtij teatrit deri në 2029. Unë nuk po them deri në 2029. Po pra ja lash atij që ka një mini market, një klub të vogël, sepse ai punon me familjen. Ai prish komplet një tjetër rreth tjetër, rrethin e retailit dhe nuk i ka komplet për t'i dhënë. Ai ka tjetër bar, asistencë atyre, por po ta lësh atë biznes. Po ta lësh dikë tjetër që të mos ketë detyrimet tatimore. Duan të na ndjekin nga Shqipëria tani. Po një herë më vogël që do të kërkoj. Ky është mesazhi, duan ta ndjekin nga Shqipëria. Jo, problemi është që është mesazhi. Ja, ja, ti u shpjegoj. Stresa intelektualve, stresa që dikton konsumin dhe preket konsumin. Fatos, faleminderit. Ja, mesazhi i fundit. Sepse ne po e Niko i kemi kaluar të gjitha afatet. Po orientojmë, diskutimin si një goditje ndaj stresës së intelektualve, ndaj stresës së ofruesve të shërbime. Nuk është vetëm arsye fiskale taksimi i kësaj kategorie, por ka dhe arsye të tjera pse është e nevojshme që të vendoset tatimi mbi furnizuesit e shërbimeve, që përveç anëve të tjera të mira ka dhe këta anë që takson edhe individ të tillë. Sepse ne kemi tashmë 3-4 vjet që nuk na shtohen të punësuarit në listë pagesa, sepse vetëm ikin dhe dalin si profesionistë lirë. E dini ju që vetëm në
një vit e gjysëm. Si më për listat e keni bërë këtë gjë? Vërtet e ke? Këta furnizues shërbimesh janë rritur me 12.000 persona. Pra, çfarë ka ndodhur në këtë biznes shqiptar që ka nevojë për 12.000 për 12.000 ofruar shërbimesh të tjera që nuk paguajnë taksa. Po vendi përjashtohet, nuk është se eksakt. Vendi përjashtohet, do të thotë që gabimi të vazhdoj pafundësisht sepse sepse nuk përjashtohet. Ju gjeni mekanizma të tjerë. Drejtë gabimi për gjithë. Gabimi lek. Jo, nuk ka gabim apo jo. Në kushtet e pandemisë, të tërmetit dhe tjera tjera, ku të gjimë ka bimet pa lek. Jo, jo, nuk ishte lek, nuk ishit lek t'i jepni njerëzve si që dha Kosova, nga 400 euro, 300 lek e morën të gjithë bizneset që u mbyllën, tani ti e diktë, pranojeni, me pakat e luftës të ashtë, tani pse duhet, Niko, me jepe si mesaj, jo, për ne nuk duhet, sepse, hajde, ta diqem se, u erodua baza e lispagesave dhe dyta, të nderuar, taksa zero, sidomos në furnizimin e shërbimeve që nuk ka kosto, shërben edhe si metodë për të pastruar ato parate korupcionit, në qofse unë jam i korruptuar, pra unë shumë mirë. Profesionet e tjera, për do shmanë një pastrimin e parave të profesionet e tjera. Të pastrosh parate në një dyqan, të lutem, mos bisi kur s'kupton, të pastrosh parate në një bar bufe, apo në një kodio në dyqan, do të marrë atë dyqani 1.000 euro me qera në muaj, do të paguash 500.000 lek shitsen, do të bësh penzime tjere. Pra problem nuk do kënë taj që pastrojnë paratë, pra problemi do jetë për fatosin që e fiton me djersën e balit. Jo, jo, nuk do shmangësh asgjë, asgjë nga këto nuk duket arsye. Me korupcion kam fituar 500.000 dolar, unë për 3 vjet me një licencë të vlajt të motrës për shërbim, për furnizim shërbimesh, i pastrojnë me kosto zero. Niko i dashur, nuk do t'i duket gjë fare. Pastrimi më i madh është ajo që kanë dhjeshmëri me punën e tyre. Restorantet, ke barit, po pastrohet edhe si detyra pakicë para, pastrohet me dekada aty, edhe pa klient. Pastrohet e shumica para, nuk pastrohet ata që kanë 5 lekë, po themi 5 lekë tani, jeni themi ata që kanë 5 lekë, mirë ti pastrojnë se gjë, ora do pastrohet në ndërtim praktikisht. Nuk pastrohet para, mundet që bizneset të vogla. Për 480.000 dollar në 3 vjet të mos paguash taksa? Po mi më tani shiko, po pse e bën, se shiko ka një gjë që kjo ishte një gabim. Ato janë raste ekstreme. Ato po themi, nuk dëgjojmë as një herë dhe në momentin, dhe gabimet i vuajmë neve, edhe le të paguajmë neve. Që e njësi pagedi. Ha fatos e të mbyllim, po. Tatimin bi dividendit. E tha pak Niko, dakord, fitimi 15 plus 8, 23. Duhet kemi parasysh, se për kompanit shumë të konsoliduara, vendet të tjera e kanë taktimin progresiv. Do ketë ndonjë diskutim kundra në parlament, fatos, presim ndonjë gjë na zhvilloj parlamenti, apo të gjithë do ta miratojmë dhe s'do ketë guxim askush ta kundërshtojë. 17.000 profesionistëve të lirë që janë të regjistruar 16.000. Nuk është aq i fuqishëm. E kuptova. Sepse lobimi i vërtet kush është? I ndërtuesve. U rregullua ajo pjesat, mos e hapim kutinë e Pandorës, sepse do kemi nevojë edhe për dorë. Do bëjmë emision tjetër. Por ama, tatimi mbi dividendin duhet ndryshuar, sepse u ul gati u përgjysmua në një tetor të bukur të 2018-s, po, dhe nuk është e drejtë që tatimi për kapitalin të jetë kaq i ulët. Nuk është e drejtë për ritmet ku po zhvillohemi sot. Po, rofsh. Të falenderoj, i falenderoj mi. Nuk po zjasë, po e vazhdoj debatin me patosin për dividendin. Ky është një debat që nuk mbaron, po do filloj si debat kur të filloni të paguani lekët dhe aty është pjesa më e bukur. Po, në një janari do të kuptoni gjithë. Do të kuptoni gjithë, se ne filluam të flasim që në verë për këtë. Po, atëre dy fjali kam unë. Fjali e parë, tatimi ndershëm për mua është i tatim që unë e paguaj me qef. Pra ky është shumë i ndershëm. Pra unë e paguaj me qef. Pjesa tjetër është e pandershme për mua. Është pjesë e pandershme. Tatimi 0%. Jo, s'jam për 0, jam për të paguar me qef. 5% për shkak. E kisha paguar me qef. 5% qefi për të paguar. 5% e tha. 5%. Po, pse dividendi 25? Domethënë, të paguaj pak më pak se 1 miliarder. Paguaj 25 ti. Ai që është miliarder 8, unë si mora ca. Ti pranoje se ti je pjesë administratës. Miliarderi 15. Ne jemi profesion i lirë. Është për qef. 8 e ignoron miliarder. Edhe unë si miliarder, më trajtoni si miliarder. Ti me gjithato miliard. 8 nuk e paguaj. Dhe vetëm 8% si miliarder. Më trajtoni dhe mua si ata të jakteve. 15. Si që trajtoni ata të jakteve. E dhe qiko, si kur 15 të bëhet me njëra, e disa do jetë para për pensionistën pasaj. E bëm 15% në vitin 2014. E dyta, që është gjëja më themelore nga të gjitha që u bashkoj me Nikon, që thotë,
jemi të gjithë qytetarë të kësaj republike, të gjithë duhet të paguajnë taksa. Po. Dhe janë me mira vila, me qindra mira makina, me 100.000 euro e sipër, të cilët nuk janë në sistem, s'paguajnë as i lek. Paguajnë erioni për gjithta. Kjo ishte bardhazia me shpresën se diçka mund të ndryshoj, të shpresojmë. Ndalemi në një hapësirë publicitare dhe takojmë në kauzën numër 3. Në bot ka shumë çështje të pazgjidhura, si për shembull trekënd i Bermudës. Një nga këto çështje të pazgjidhura është dhe çështja e pronës në Shqipëri. Për këtë do të diskutojmë sot, është me ne Endrit Afani, faleminderit që jeni me ne. Është me ne Armelida Shtiza, mik e re emisionit Bardhazi që kthehet përsëri dhe më në fund bën këmbë në emisionin ton, avokati i njohur Kujtim Cakrani, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën ju. A do njihet ndonjëherë prona në vendin ton apo do vazhdoj prapa i ligji i famshëm 7501 tmerrshëm? Për pronarët. Shiko, ne flasim gjithmonë kur diskutojmë problemin e pronave, shkon gjithmonë tek ligji 7501. Po ai është. Ligji 7501 është problematik. Duhet të kuptojmë sepse mendojnë që këta është bërë në vitin 92-93 në vazhdim. Jo, ligji 7501 është bërë në 31-29 korrik të vitit 1991. Pra kur akoma në Shqipëri nuk ishte fituar pra forca demokratike dhe pluralizmi e tjera me radhë. Po. Është bërë në kohën kur president ka qenë Ramiz Alia dhe kur vendi i Shqipërit ka patur 250 deputet dhe nga këta 250 75 kanë qenë. Tani premtimi demokracisë ishte të kthejmë pronën te Zoti. Ka qenë 75 kanë qenë deputet të opozitës atëshme që ka qenë Partia Demokratike, Republikane, çfarë ishin të gjithë. Fati keq. Tani ky ligj u b, ky ligj u b sepse nuk kur u shpërnda prona nuk u shpërnda për në pronësi. Pra u shpërnda prona për familjeve, sepse në atë periudhë u pa e nevojshme që familjeve të rëndat bujësore, ishte një reforma agrare që u jap mundësi të gjithë atyre që ishin në fshat të punonin tokën dhe të ushqeshin e tjera tjera. Ai që punon të po. Pastaj, në vitet 94, në vazhdon akoma, u detyruan që këtë ta kthenin të këtyre që kishin përfituar nga ligji 751, t'u jepnin në pronësi. Sepse u pa e arsyeshme atyre që toka duhesh të dhënë atyre të cilët e punonin e tjera. Po dhe u bivendosën pronarët, apo jo? Tani shumë kollaj që ne të flasim, unë jam një pronar i cënuar në mënyrën 100% nga reforma ligjit 751. Tani, ne duhet të flasim, unë kam marrë, tani, nuk kam marrë të gjitha, po unë dhe ja vetëm një ide në qësë më lejonë. Së shpuna të një dhe ja eksperiencën të ndës, jo, jo, për sa ko nuk zhito problemin të ndës, nuk zhito të asë problemet të tjerë. Qësë më lejonë të duat të bazojmë i kështat një këse njëshë si origin problematikash. Unë vi nga një familje që në atë kohë që është feudale, toka në fshatë që fligje historirat të kësaj natyre që nuk mund t'i merja, do t'a shu si që i këshin parë gjyshlarët e mi ose pararësit e mi në dyri apo 3-4-5 breza. Tani, këtu jemi në një jemi në rrethanat ndryshme në vitin 1991, kur jemi në premtimin alfa të demokracisë. Shqipëria nuk ishte më shkoi ke i Zotit. Shqipëria nuk ishte më e 44-s, Shqipëria nuk ishte më as e viteve 50, Shqipëria nga 800.000 banorë që ishte 44, kishte kaluar në 3 milion banorë, po themi dhe 4 milion, etj. Ishte jo, doja vetëm të jepi ai një përkufizim të thjesht analize nga eksperjenca ime dhe si ish punojse që pranë kadastrës së shtetit. Gjithë problematika e ligjit që sot mas 30 vitesh nuk vazhdon dhe nuk ka zgjidhje për ish-pronarët, që mos harrojmë një fakt të tillë që vetë populli shqiptar, ato që kanë qenë pronar, janë pasir feudal, reakcionar, kanë qenë të shtypur nga regjimi komunist diktatorial. Në kurra regjimin e vazhdonin akoma na qenë reakcionar? Po, jo, vazhdonin reakcionar dhe para viteve 90, para vite 90, si që është avokati, rrjedhë dhe unë nga familje nga ish-pronarët, dhe gjyshin, pavarësi se kishe një background për të vlerësuar, ish-shkolluar, marrësim të lartë, dhe oficerë dikur i regjimit të zogu nuk ka rëndësi, kishte pronat e veta, u fute në burg. Dhe përthonë, origina ish-pronarëve, ju vetëm që vuajnë sot pas zidhjen, e kompensimit financiar, po edhe vuajnë dy sisteme, sepse jo duat bazojmë ke ligje 7501. 7501 ishte një si reforma e leninizmit, si reforma agrare, dhe ju ndanë tokat, tokar, në basë e 7501, gjithë frymës të banorëve që ishin të gjithsuar në gjendjen civile pranë një zonë rurale të një qytetit caktuar.
pa u shqetuar njerë dosjet e aplikimit që fillojnë në 93-shin Komisioni i Kthimit të Pronave. Do të thotë, ti e ndan tokën 7501, ky është gabimi më i madh për mua, që ka ekzistuar dhe vazhdon të ekzistojë ligji 7501. Më fal, ta përfundoj. 7501-shi duhet zbatuar si ligj, ku të njëjë njerë ish pronari dhe të kompensojë me tokën si fizikisht, si me kompensimin. Pastaj ajo që ishte shtet të ndajë në frymë banorësh. Në mënyrë të banorëve të zonave rurale në qytete të ndryshme. Po kjo fjala ish pronarje, nuk është një fjalë. 7501-shi është i gabuar si ligj. Si fjalë ish pronar, nuk është një fjalë e turshme. Jo. Jo. Jo, normal. Fjalë shumë normale, ose e para njëherë unë si duket i përkas asaj pakicës më të vogël shqiptarëve që nuk kanë pasur prona, si duket, se nuk e pas pronë. Jo, jo, nuk. Jo, unë kemi qenë kështu, domethënë ato pak më një ngasër, por nuk quhet një, e kupton? Ajo që ndodhi në 91-shin, ishte thjesht, tani shikojnë qik parlamentet, se themi ishte PD-ja aty, po ishin qitë gjithë që këshin dalë nga partia komuniste, du më thonë, si PD-ja, si PS-ja, në atë ko, partia punës, sepse ishin kongresin e qeshorit, u bërën PS-ën fakt. Po, i qartë, mos bëjmë historikun e. Edhe ishin që dyja komuniste, dhe problemi më i madhë, kush ishte aty? Problemi më i madhë ishte që PD-ja nuk vinë në pushtet në qofë se nuk premton të këtë. Nuk merrte këtë punën e fshatarëve. PS-ja i fitoi zgjedhjet e 91-shit i ka fituar në fshat. 92-shit. 91-shit. Zgjedhjet e 91-shit, të parat. 92-shin fitoi PD-ja. 92-shin fitoi PD-ja, sepse un po them përpara ligjit agrar, përpara ligjit 7501 ka qenë zgjedhjet e 1991-shit, 31 marsit i 91-shit, në të cilën PS-ja, partia e punës, do të thotë gjithmonë fshati. Që ta mbyllim këtë se okay. Po merremi me historira. Po. Ikën historira, kaluan 33 vjet. 33 vjet hiç as gjë. Jo, nuk e jo, jo vajzëra po ndodh me çfarë po ndodh me elektorale, po ndodh me kadastrin. Lutem, më thuaj pak çfarë po ndodh me kadastrin tani. Ja, ja, di, ta po kuvizë pak të. Po bëjmë histori tani se gjithë e dim që i ka plas buza pronarëve për të marrë pronë. Janë ligjet akoma 7501-shi dhe legalizimi, që shtyhen. U pezullu një herë ligji legalizimi ndëtimet pa leje që u bën në tokat e pronarëve, të ish pronarëve, dhe shtyhen çdo herë që ka zgjedhje parlamentare për të marrë fushatat elektorale. Po, dhe legalizimi dhe 7501-shi. Me kadastra, mas e ropa që bëndodh me kadastra tani? Gjithë problematikat janë 7501-shi që vazhdojnë, u pezulluar një esi liqë, mos e regjistrimit dhe vazhdojnë sot e kësaj dite, që është lije për të regjistruar edhe për të ndarë si frymë banorësh. Si bëhet kompensimi fizik dhe monetari pronarëve? Kush mas e ron pak? Shiko, kompensimi fizik, ata që kanë bërë ligjin, do të kuptojnë. Shiko, ti bëjmë edhe një rezume, si ka ecur ligji për kthimin e kompensimit të pronave. Ligji për kthimin e kompensimit të pronave është miratuar në prill të vitit 1993. Po. Që aty krijuan komisionet vendore, në përbashki të ndryshme të Shqipërisë, komisione që merrin vendime kolegjale për kthimin e kompensimin e pronës. Por në atë periudhë nuk kthej prona, kthej vetëm prona truoll, pra deri në 10.000 metrë dhe më shumë nuk lejoj më shumë. Dhe natyrisht ku ishin të ndërtuara banesa në tokën truoll, ato të jepnin mundësinë që ti si pronar të kompensosh ose ti ta kishe mundësinë e parablerjes. Vendimit kompensimit ose kthimit. Kthimi do thotë që e merr të fizikisë. Njëoja ishte kompensimi. Kështu eci kjo. Tani në vitin 2004 me një presion që ka patur nga shoqatat e pronarëve, nga OSB-a me ndihmën e tyre, qeveria Fatos Nanos u detyrua në të ndryshonte ligjin për kthimin e kompensimit të pronës, që quhet ligji 9235 dhe aty filloi u dha një mundësi tjetër pronarëve që të merrnin pa domethënë pa limit tokën nëse ajo ishte e lirë. Pra, u ndryshua, nuk realizua asgjë. Nga kufizimi që ishte 10.000 metra, ndërkohë fshatrat kishin dhënë çdo gjë më. Jo, atë nuk kisha. Po në vitin 2 certifikata falso, jep kryetari bashkisë vulë falso. Deri në vitin 2 morën gjithë më. Deri sa doli ligji që ndante toka. Gjykata, gjëra çfarë ndodhi? Sepse kryetarët e komunave dhe politika dhe në atë periudhë përdorte AMTP, pra lëshonte certifikata pronësie për vota. Që fillon nga ky plaku shkon tek kadastra. U jep certifikata pronësie një familje që kishte 20-30 votues krye plakut ose krye të familjarit e tyre tani dhe jep se është mbetë me tokë votë. Çfarë është mbetë me tokë? Dhe çfarë ndodhi tani? Çfarë ndodhi? Ndodhi që kur u ndryshua pushtetin 2005-ën, qeveria e Sali Berishës bëri një filtr këtu. Bëri një ligj, ligjin e famshëm që këta po anatemojnë dhëndrin e Berishës që ka përfituar dhe nga ky ligj. U vëri një filtr që çfarë kishin që do kalonin atë gjithë AMTP që ishin dhënë në këtë forma arbitrare, duhet të kalonin
zoni në njësit, që nëse ti s'kishe qenë banor, i banor dhe 91-shin, pra nëse ti s'kishe punuar në ferma kooperativa, ti të merresh ajo toka. Dhe çfarë ndodhi? Kujtim, sot përmbet kepi rodonit, është ja, luft të kepi rodonit, sot. Jo, s'është ashtu. Po, 2023, sepse, po tani, të kepi rodonit, po tani, Edi Rama në 2013 tha, unë tha do kthej tokën pronarëve, të gjithë dhe tha, më falë. Në 2015 ka ndryshuar ligjin dhe bëri ligjin për trajtimin e pronës, më falë, ta përfundoj, dhe qëfar bëri tani? Gjithë pronarët ishin në proces, kishin të agjensia, ishin në proces e gjyqësore, kjo qëfar bëri? I futi ligjin e investimeve strategjik dhe e mori tokën shtet tani vaje jep kepi të rodonit vaje poligarkëve në të gjithë Shqipërinë dhe tani e ka mbyllur procesin e tij. Do të thotë fjala ish pronar, duhet fjalë me ish akoma ish, do të thotë pronar, nuk do ke po mua nuk do ke zgjidhje asnjëherë. Tani unë do bëra rezumë si ka ky ligj për trajtimin e pronës. Nuk do ke zgjidhje asnjëherë. Po pra. Pse? Edhe ligji 20. Po sepse ka bërë ligj investime strategjike, ti nuk ke asnjë mundësi ta marrësh me tokën tënde. Dhe dhe është mbyllur ligji, është mbyllur agjencia e trajtimit të pronave. Po pronar çfarë bëjnë apo pra? Nuk kemë më thuaj një gjë tjetër. Ka shumë toka në Bregdet, kanë pas shqiptarët që kanë qenë kaq të zgjuar që kanë pas toka në Bregdet. Janë të gjitha falso. O Elion, shiko çka ka ndodhur. Në vitin 2017, në 2017 kanë bërë disa persona kanë bërë kazin penal sepse në arkivt të shtetit janë futur dokumenta të falsifikuara. Po them, pronash dhe i nxjerrin nga arkivi gjithë kanë toka në anë të detit. Pra është bërë edhe kjo. E kupton tani në arkivin e shtetit fush dokumenta të falsifikuara. Pra prona që ka qenë pronar gjyshi e tjetër e tjetër e tjetër dhe u faktuan dhe nga ajo dhe nuk pati asnjë reagim vetëm u dënuan. Na filla dhe gjithmonë zgjidhja e ishpronave vjen nga 7501-shi që 2500 qyku është miratuar 2500 metra me një banor e një familje. Do të thonë një familje me 10000 metra katror. Dhe ishpronarët nuk janë kompensuar as financiarisht, as fizikisht. Po. Deri tani dhe nuk do kenë mundësi të një pokufizim, nuk do kenë mundësi as kompensohen nga shuma financiare e madhe që ka dalur për të kompensuar. Unë tërkoj shikoj lista që dalin për gazeta, kompensohet, kompensohet. Në 2022-shin AKKP-ja nuk ka ka pasi dosje qyrtim, i çojnë në 2015-ën i çojnë në gjykata, ndetën 5 vjet i thanë ktheni prap dosjet mbrapsht dhe ishpunarët janë me dosje sa në arkivën e AKKP-s. Ti shkon te një gjyqtar 30 vjeçë e thotë kur ka gjetë gjyqit pronën 45-ën. E kupton çani vetë shëndrim. Endri, jemi skandal prap. Se në bardhazi duhet ta marrësh fjalën, nuk po nuk ta lë njëri radhën. Ai ligj shikoj njërë, sa dosje pronarësh janë? Janë rreth 20000 dosje? Ja, 7000 dosje janë sipas sa rreth 20000, atë 20000. Si pronar që deri në vitin 2000 deri në vitin 2013 deri në 2013-ën ka patur tek agjencia e trajtimit të pronave sipas statistikave ka patur 100000 dosje të shqyrtuara. Unë shikoj që ka pra, duke filluar në 93-shi deri në 2013. Ka shumë njerëz brenda, ka shumë njerëz. Pikërisht, tani ideja është në Shqipëri është bërë, domethënë, më shumë kanë qenë njerëz pa tokë se sa njerëz me tokë. Shqipëria kështu ka qenë, më shumë njerëz. Jo, nuk e di. Po, sigurisht, tani unë quaj patok atë që ka pasur më pak se disa vjet. Origjina po si e flasun. Dhe po flasim për, a flasim për 7501? Jo, 7 po. Nuk po flasim për çift ligje, po flasim për to, ai ka drejtë. 7501-shi, shumica që kanë gjeni shponat vetë. Shumica ka qenë 90% ka qenë patok, domethënë ose ka pasur. Ka pasur edhe një gjë tjetër që toka në Bregdet ka qenë e sultanit. Që po pra po dalin të tërë pronar në Bregdet? Po pra po, dalin në Bregdet. Problemi ka qenë, shiko, në kohën e Turqisë, po të kishe tokë, do paguaj taksë me tokë dhe nuk merte njëri metrat e rërës për të paguar. Tani dalin që të gjithë, sikur janë pronar, po asnjëri nuk është. Bregdeti ka qenë. Dhe një pjesë shumë e madhe e pronave Shqipëri ka qenë pjesë e pronave të sultanit që pasaj mori shteti shqiptar dhe që vazhdojnë akoma ato që janë tokat lira në Bregdet janë pikërisht ky fondi pronave. Okay. Por problemi kush është? Problemi është që na që janë më shumë ata pa tok se ata me tok, ligji bëhet për ata pa tok që ata do vjedhin dhe vjedhin me 7500. Po ky është 7500 në mbretërisë në kronë e mbretërisë. Dhe ju jeni pesimist, nuk rregullohet ndonjëherë. Rregullohet ndonjëherë. Në kronë e mbretërisë bën një ligj që ka gjithë problemin e pronarëve. Si rregullohet ku ti nuk je toka për të kthyer, për të kompensuar ish pronarët. Doli ministri tani foli tha që deri në 2025-ën e pastaj 2030-ën do kompensohen si ana financiare, që do marrin 10% të atit sipas librit vlerës të hartës
se sa është referenca apo metër katror, do marrim vetëm 10% ose do kompensohen fizikisht. Okay. Ku janë këto toka, më fal, që po vazhdon 7051 jo, për të ndarë? Ka patur një se toka, toka për të marrë këta, për të marrë këta dhe kushdo që ka pushtet. To këtu është bërë kasapana, më për ditë ka grupe që arrestuar për drona. Ka plot, ka plot për të 10 toka. Armelinda, a e di që më ndodhi, a e di që më ndodhi, që i thash Erjonit të trajtojmë këtë temë? Po. Isha duke pirë kafen dhe vjen një ish pronar, më tha, e ndjek shumë mirë atë emisionin, tu e bëni shumë mirë, po pse s'trajtoni këthimin e tokës të ekizoti? Do të vishti i thash unë, jo unë zvitha. A, në rregull. Atëre, atëre, për sa i përket Bregdetit, në kohën e mbretërisë mbreti Zog ka bërë një ligj. Çfarë ishte 1 kilometër nga bruza e detit ishte tokë shtetërore. 1.5. Nëse sot do shikosh të gjithë kanë dalë pronar më të errëra. Nuk e rrëra. Pra, shteti shqiptar, shteti qeveria shqiptare, nuk e gjen dot shteti këto të marifet dhe nuk e gjen dot shteti këto marifet. Pra, ka denoncime, shikoj çka ka ndodhur. Në Karavastan një familje ka marrë mori 300 hektar me dokumenta falso. Unë ja dërgova, Gova, po? Antikorrupsioni të kryeministit Rama, po? Dy herë atë dhe nuk kanë lëvizur në avëndje. Po nëse janë 300 hektar tokë, të avijet shtetit. I kanë vjetë shtetit 300 hektar tokë në Karavastan. Dhe asnjëri nuk kanë gojë. Dhe kryeministit vetë i dërgoa mesazh i thashë, dërgoj antikorrupsioni. Pra nuk duan, sepse janë njerëz të cilët kanë pushtet, janë si mbledhin vota, janë të cilët që janë kanë zgjidhje akoma mas 30 vitesh. Kështu, janë prandaj them gjithë Bregdetin janë të fortët. Janë të fortët që mbledhin vota pushtetit, janë të fortë që mbledhin vota të kryetarit të bashkisë, janë njerëz që ata janë taksidarët e Bregdetit. Pra, janë ata të cilët e menaxhojnë sot Bregdetin, që na shkodra deri në Sami. Duke na shkaluar pak 7251 që është problem. Problemi tjetër është legalizimi, ligji i legalizimeve. Çfarë po, do thotë ligji i legalizimeve? Ka, unë kam zënë tokën tënde. Jo, kanë emigruar nga vendet e larta, domethënë jashtë Tiranës, po flas për Tiranën si qytetare Tiranë, kanë marrë, kanë zaptuar një tokë aty pa leje, pa pyet fare toka kush është. Vite me radhë, këtë 30 vjetë, dhe kanë ndëtuar një ndëtim paleje. Është vënë ligji i legalizimit, që a i merë legalizimin pranë një sektori brënda kadastrës të Tiranës, që vazhdo sot të këtë sarita kuptoj. Dhe për paleje... Një njeri që s'ka marë tokën e tjetrit, i jepet e drejtë, dhe a i që s'ka marë tokën e tjetrit, i jepet e drejtë fare. Ja, pikërisht, dhe i njëhet kjo si pronësi, mbas vendimit të legalizimit, e qonë këtë sektori tjetër juridik që me certifikatën e pronësis për të ndëtim paleje që ka bërë, mbas legalizimit që është njohur nga kadastra, e rrethit të vendit përkatës, dhe tani kjo toka brënda, që a ti ke zaptuar, kjo ka ish pronar. Dhe çfarë bën shteti? Edhe prapë toleron këtë, pavarësisht se ka bërë ndëtim palejet, i ka dhënë vendimin e legalizimit, i ka dhënë vendimin e legalizimit, e kompenson me gjysmën e referencës të metit katror. Më falë, kjo është një pikë që unë duha ta kap dhe duha ta hap si debat. Në e zemë, mesatarish është 300.000 lek të vjetra, ose 30.000 lek të reja, metit katror i kësaj si përfaqe në zonën e Tiranës. Shteti, i thotë, do pagush ti që e ka zaptuar, që ka marrë dhe legalizimin, ka marrë dhe certifikatën e ndëtimit palej që ka bërë, i thotë, do paguash vetëm 150. Pse mos ja marrë 300? Dhe jo 150. Dhe çfarë është 150? Ku do paguhet? Sepse ka dalë ligji tash do të kompensohet. Ato që një sekondë, Amelita. 150 do paguhet për infrastrukturën, nuk paguhet për të kthyer pronarin. Jo, ja më gjysmën 150 ajo kuptova dhe 150 që ne paguam taksa paguesi shqiptar. Ku e ka këtë buxhet shteti on se ne jemi shteti varfër? Po të kompensuar ish pronarët në bazë të referencave se ti nuk ke më toka, as tokar, as trual, as kullota, as pyll, po ti kompensuar. Po, do të thon, jo financiarisht, po ti çuar nga Tirana të çosh në mal, nuk ke më. As në mal nuk ke, as në Bregdet nuk ke më toka. Në Bregdet, me sa që unë mendoj që zgjidhja ishte në anë, nuk do të kenë zgjidhje ishte në anë. Dua të kuptoj mi gjë, që nga Vlora, nuk kemi buxhet ne po ti kompensuar deri në Ksamil, nuk kemi më toka po ti ja dhon. Gjithë bregu i detit është i pamenaxhuar. I bregu i detit është i pamenaxhuar. E kanë lënë apo sa fat në këtë gjendje sepse aktualisht po të shkojnë në regjistrim të lëstarë Bregdetit. Bërë, por nuk e kanë hedhur në sistem. Dhe në këtë mënyrë çka kanë bërë? Kanë bërë mbivendosje. Dhe një pronë në Bregdet jam është aktualisht me 4 pronar, prandaj janë të gjithë në përgjigje dhe gjithë në konflikte dhe kanë mbivendosje për një pronë. 751 komision timi të pronave, ai planin strategjik. Edhe bashkitë kryetare të bashkive kanë dhënë do të lë për në fund. Mesazhi. Jo, më këtu vjen gjithë, pse mos vjet prona, domethënë. Jo, gjë më thjesht. Po që thotë, çdo gjë prona është pjesë e vjedhjes, mbaroj, ka drejt. Nuk bajtohem që vjen gjithë. Mesazhi lutem të mbyllim.
Unë them që një shtet i fort ligjor, nga gjithë konferenca dhe gjithë trajnimet që kam bërë për gati 25 vite si ekspert e fushës pasurisë paluçme, vjen nga prona. Çdo njeri jeton dhe punon, po t'i lënë për pronën e vet. Për pasardhësve një trashëgimi pronësie. Dhe mos harroni që në Shqipëri sot janë 11.000 të vrarë, vetëm për konfliktet me pronën. Pra 11.000 shqiptar janë vrarë dhe 11.000 familje shqiptare janë në konflikt sepse vrasja natyrisht që konflikti do mbartet dhe janë 11.000 shqiptar sot që janë vrarë për pronën. Nga gjithë nëse këtu do të kishte, nuk e di sa pushtues kanë kaluar këtu, nuk besoj që kanë lënë kaq viktima sa kanë lënë problemi pronën. Në luftën e dytë botërore thuhet që janë vrarë 28.000 dëshmorë. Thuhet. S'kemi më kohë, shkojmë në verdikt e rion. Nuk ka për të zgjidhur ndonjëse, siç e thashë në fillim. Shumica e shqiptarëve janë pa prona dhe kanë për të vjedhur dhe ti që je në politik, të duhet vota e shumicës shqiptarëve, nuk e për të fituar ndonjëherë duke ja dhënë të drejtën asaj pakice. Kështu që ky problem nuk ka për të zgjidhur ndonjëse. Erion, më kanë të zgjidhur. Lutem, nuk kemi para as problemi i pronës në Shqipëri. Shteti në pushtet, problemi i pronës në Shqipëri. Më fal, harroheni dhe ta dini shqiptar, problemi i pronës në Shqipëri nuk ka qenë dhe nuk do jetë kur problem juridik. Ka qenë dhe do jetë problem politik. Është e kotë që shkojnë në përgjukata dhe kudo. Edi Rama shkoj ka përgjukata e Strasburgut për të urën vlerën e pronës. Pra, kompromentojnë dhe gjyqtarët e Strasburgut duke quar një vendim të përkthyer gabim që dhe ajo ka problemet e veta dhe gjyqata e Strasburgut e ka lënë në fuqi që pronar shqiptar dhe vlerën e pronës ta kenë me çmime me çmime. Unë do të them diçka tjetër, skeçardhja ime më e madhe, më fal, para se ta mbyllim. Që unë si investitore dhe si real estate që kam, shkoj në bregdetin shqiptar, më shumë në transakcionet financiare kam përfituar ai 7.500, sa ai që vjen nga i familje aristokrate dhe nuk ka lek për të bler ilaçe. Po, atëre, unë them këtë gjë, në Shqipëri, fjala pron, s'ka pronar. Miqtë e emisionit Bardhazi, kjo ishte Bardhazia për sonte, një Bardhazi intensive, u munduam të qëmtojmë dhe të prekim disa tematika që janë delikate, unë ju lë takimin e radhës të mërkurë në ardhshëm.